Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë maratonë speciale informative që prej ditës së djeshme, në fakt edhe në ditët më parë, ne kemi qëndruar përballë jush për të informuar publikun në mënyrë të drejtë dhe korrekte. Sot është dita e tretë e ndalim qarkullimit për shkak të situatës së koronavirusit në Shqipëri dhe masat pritet që të përshkallëzohen edhe javën e ardhshme. Ne do të jemi tani në një transmetim maraton në lidhje me gazetarët tanë në Tiranë dhe në të gjithë vendin, por dhe me kolegët në Kosovë, Greqi, Maqedoni, Gjermani dhe Britani. Në fillim do të lidhem me gazetarin ton Kristi Gongo nga Spitali Infektiv në Tiranë. Përshëndetje Kristi, a kemi raste të reja sepse pritet në pak minuta edhe bilanci i ri i shifrave të reja të infektuarve? Monika, të përshëndes nga urgjenca infektive që është kthyer në një zonë karantine. Në fakt, vetë Ministria e Shëndetësisë ka lajmëruar përditësimin e të dhënave në orën 12, pra pritet nga momenti në moment të dalin raste të reja dhe të dhënat e përditësuara, ndërkohë që nga të dhënat e një dite më parë, Ministria e Shëndetësisë ka bërë me dije se nga 505 raste të testuara janë konfirmuar të infektuar me COVID-19 plot 38 raste. Janë gjithsej 6 vatra të COVID-19 të koronavirusit, ku numrin më të madh të infektuarve e kryeson Tirana, kryeqyteti me 22 raste, vjon më tej Durrësi me 5 raste, ku një prej tyre ka ndërruar jetë. Kujtojmë se ka qenë 73 vjeçarja e cila humbi jetën në spitalin e Durrësit. Vjojmë më tej me Lushnjin e cila ka 2 raste dhe Elbasani gjithashtu me 2 raste, ndërkohë që është edhe Rogozhina që ka 2 raste, ndërsa Fieri numëron 5 raste të infektuarish me COVID-19. Nga të gjithë këto persona që janë infektuar, po Monika? Jo, ky ishte bilanci zyrtar që prej ditës së djeshme. Ne do të presim edhe disa minuta derisa të dalë bilanci tjetër zyrtar i ditës së sotme nga autoritetet e Ministrisë së Shëndetësisë. Po mund vazhdosh. Doja të shtoja gjithashtu që 12 raste nga të gjitha vendet që përmendëm janë shtruar në spitalin infektiv, që ndodhet pas meje dhe gjendja e të infektuarve është kryesisht e mirë, përveç 2 prej tyre, është 61 vjeçari nga Fieri dhe 66 vjeçarja nga Lushnja, e cila po ndiqen në një terapi intensive dhe gjendja e tyre është paksa më e rënduar. Pritet nga momenti në moment edhe nga komunikata që do të bëjë Ministria e Shëndetësisë për të kuptuar më mirë se si vijon ditën e sotme të jetë gjendja e tyre. Bilancin më të ri, ndjekim bashkë. Ka realizuar pa u ndalur puna në terren për identifikimin e rasteve dhe për gjurmimin e kontakteve të rasteve që tashmë janë konfirmuar me COVID-19. Po ju informoj për të dhënat e fundit. Janë testuar 27 persona të dyshuar, qytetar dhe personel shëndetësor, prej të cilëve janë konfirmuar 4 raste të reja me COVID-19. Në total, deri në këto momente janë testuar 532 raste të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me COVID-19 vetëm 42 raste. Nga rastet e konfirmuara, në Tiranë janë 26 raste, në Durrës 5 raste, në Lushnjë 2 raste, në Elbasan 2 raste, në Fier 5 raste, në Rogozhin 2 raste. Nga të gjitha këto raste, vetëm 17 janë të shtruar në spitalin infektiv, nga rrethet Tiranë, Durrës, Fier, Lushnjë dhe Rogozhin. 3 prej tyre janë në terapi intensive. Vazhdon 66 vjeçare nga Lushnja, 61 vjeçar nga Fieri dhe një 50 vjeçar nga Tirana. Ju informoj se gjendja e njërit prej personave që po marrin në shërbim në terapi intensive është e rënduar. Ndërsa pjesa tjetër të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Ju informoj se në Institutin e Shëndetit Publik janë testuar deri në këto momente 17 personel shëndetësor, kontakte të sëmurit të identifikuar me COVID-19 në spitalin Shefqen Ndroqi, i cili aktualisht po trajtohet në spitalin infektiv. Rezulton se 2 prej tyre, personel shëndetësor, janë pozitiv. Janë pa simptoma, pa shenja të sëmundjes, në gjendje shumë të mirë shëndetësore dhe të vetë izoluar. Të nderuar qytetarë, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale
si dhe gjithë ekipet mjekësore të vendit, kanë një lutje. Për të gjithë ju, të cilët paraqiteni në spitale, apo familjarën tuaj që u shoqërojnë, njoftoni personelin shëndetësor nëse keni udhëtuar jashtë vendit. Nëse keni një familjar ose të afërt që ka udhëtuar, nëse keni pasur kontakte me persona që kanë udhëtuar, apo me persona që kanë shenja të sëmundjes. Ju lutem, mos vizitoni të afërmit në spitale, sepse shkaktoni rrezik për veten tuaj, por edhe për personelin shëndetësor që po shërben me aq përkushtim. Ju lutem shumë, bashkëpunoni me mjekët dhe me autoritetet. Sot është detyrim për të gjithë që të mbrojnë personelin shëndetësor duke treguar ndërgjegje të larta në raport me të vërtetën atë që secili prej nesh duhet të bëjë. E para, shmangni vajtjet direkte në spitale. Telefononi 127 dhe ndiqni këshillat që merrni nga personeli shëndetësor me përpikëmëri. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë pritur 7.247 thirrje, për të cilave 4.468 kanë qenë me kodin korona. Vetëm nëpërmjet distancimit social dhe duke treguar të vërtetën, mund të përballojmë të gjithë këtë situatë së bashku. Është shumë e rëndësishme të tregojmë të vërtetën, të mbrojmë personelin shëndetësor që po shërben në këto momente. Dua t'ju bëj një thirrje edhe një herë të gjithë qytetarëve të respektojnë rregullat e reja dhe të qëndrojnë në shtëpi. Një thirrje sidomos për të moshuarit mbi 70 vjeç. Ju lutem, qëndroni në shtëpi. Mjekët ju a bëjnë këtë thirrje si qytetar, por ullësisht ju a bëjnë si thirrje si mjek profesionalisht. Ju lutem, t'i ndihmoni. Faleminderit. Jam përpara. Ishte zëvendës Ministrja e Shëndetësisë Donja Raçka Solli, e cila pohoi se janë testuar 27 persona deri tani të dyshuar, mjek dhe qytetar, janë konfirmuar 4 raste të reja, deri tani 42 raste me COVID-19. Ndërkohë në Tiranë janë 26 të infektuar, në Durrës 5 të infektuar, në Lushnjë 2 të infektuar, në Elbasan 2, në Fier 5 raste dhe në Rogozhinë 2. Ndërkohë 17 prej tyre janë të shtruar në spitalin e infektivit në Tiranë. 3 prej tyre ndodhen në terapi intensive. Dhe në fund ajo e mbylli me një lutje drejtuar të gjithë qytetarëve, për të gjithë ata që paraqiten në spitalin duhet të njoftojnë patjetër personelin shëndetësor që kanë qenë në disa shtete, pra kanë vizituar disa shtete dhe më pas të mos vizitojnë të afërmit në spitale, të telefonojnë në numrin 127 dhe të ndjekin rigorozisht këshillat e autoriteteve. Ndërkohë, të distancohen nga ana sociale dhe të tregojnë vetëm të vërtetën, se kjo ndihmon për kalimin sa më lehtë të situatës. Dhe në fund, një lutje për të gjithë grup moshat e treta, ata duhet të qëndrojnë në shtëpi. Ndërkohë, do të lidhim tani me një gazetaren tonë, Anila Hoxha, e cila ndodhet në Rinas. Anila, përshëndetje. A është respektuar dita e tretë e ndalim qarkullimit dhe si vjon qarkullimi drejt Rinasit për ata që udhtojnë drejt destinacioneve që nuk janë anulluar fluturimet? Përshëndetje Monika, si që tha dhe ju, unë gjendem në sallën e mbërritjeve këtu në aeroportin Nën Tereza. Në mëngjes, TIA njoftoi edhe anullimin e një fluturimi tjetër për dhe në Gjenev, një udhtim i cili ishte i planifikuar dhe u anullua, ndërsa janë anulluar në total 17 fluturime për destinacione tashmë të bëra publike në shtetet Itali dhe Greqi. Vazhdon ndërkohë udhëtimi, sipas njoftimit zyrtar të TIA-s, drejt Vjenës, Frankfurtit, Beogradit, ndërkohë vazhdon udhëtimi gjithashtu drejt Parisit dhe Londrës, sipas orareve të përcaktuara. Të gjitha ata qytetarë të cilët tashmë pritet që të udhtojnë në orarin 13:15 minuta drejt Frankfurtit, kanë ndjekur tashmë një rregullore të re të bërë publike, sikurse është ndalim qarkullimi dhe qarkullimi sipas udhëzimit të ri të firmosur nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, zoti Art Veliu. Sipas kësaj rregullore dhe këtij udhëzimi, çdo kush që udhton nga Rinasi drejt vendeve të tij apo drejt Rinasit, së pari duhet që të afërmit e tij të dërgojnë në website-in dhe në emailin policia rrugore@asp.gov.al
të dërgojnë fotografi të biletës së udhëtimit, targat dhe drejtuesin e automjetit i cili do të shoqërojë këta udhëtar drejt vendeve përkatëse. Në intervistat që ne kishim gjatë orëve të paradites me qytetarë të cilët kanë bërritur nga Frankfurti dhe nga Londra, ata deklaruan vështirësi sa i takon vonesave për sa kohë të afërm të tyre kanë hasur në postbllokjet e policisë që ka kërkuar sipas udhëzimit dhe rregullores ka kërkuar fotografi, por dhe targat e automjetit me cili ata do të udhtonin nga rinasi për në qytetet e tyre. Ndërkohë, qytetarët që ne intervistuam dhe që presin të udhtojnë në orarin e tashmë të bërë publik në orën 13:15 drejt Frankfurtit, ata thanë se nuk kanë patur probleme, sako kanë dërguar në kohë dhe në orarin e duhur, kanë dërguar fotografi të biletës së udhëtimit. Ndërkohë, policia në rrugë jo zyrtare bën me dije për Top Channel se deri më tani numri i atyre qytetarëve që janë penalizuar sepse nuk kanë respektuar ndalimin e qarkullimit ka shkuar në 920, pra në ditën e tretë të karantinimit të Tiranës ka shkuar në 920 drejtues automjetesh që nuk kanë respektuar dhe nuk kanë marrë një autorizim përkatës. Ndaj tyre do të vazhdohet të aplikohet sa i takon pezullimit të lejes së drejtimit, por dhe gjobitja nga 1.000 deri në 4.000 lekë sipas kodit rrugor. Vazhdojnë të jenë 66 postbllokje statike në të gjitha qytetet e deklaruara tashmë dhe të bëra publike që kontrollojnë qarkullimin e automjeteve, ndërkohë që veç kësaj orë të fundit ka gjithashtu pranit të policisë bashkiake dhe të policisë së rendit në vendet dhe në zonat rekreative, por sikurse kemi bërë me dije, kryesisht në zonën e liçenit, po dhe në zonat e tjera të Tiranës. Herët në mëngjes nga policia e Tiranës u nisën 12 ekipe task force të përbëra nga 4 institucione për të kontrolluar të gjitha pikat e shitjes se i takon denoncimeve për abuzimet me çmimet, por dhe kontrolle do të zhvillohen edhe në farmaci dhe në qendra dhe në pikat e shitjes së produkteve ushqimore. Kontrollet të cilat sipas intervistave të kryera nga Top Channel rezultojnë se do të jenë pa afat, sikurse edhe denoncimet që pritet dhe po mbahen tashmë nga një institucion përkatës. Po Monika. Po Anila, unë të falenderoj për këtë informacione, ti sigurisht do vazhdosh ta ndjekësh nga afër situatën për dhënë informacionet më të fundit dhe sidomos ndjekjen e task forces për ata të cilët abuzojnë me çmimet këto ditë të rënda që po kalojmë. Ndërkohë do të kemi sërish bashkë lidhje të tjera informative. Kryeministri Edi Rama pak më parë foli për gjomat e rënda për ata që rrisin abuzivisht çmimet. Akti normativ i qeverisë hyri në fuqi që në varësi të situatës në dispozicion të vendosen edhe strukturat e spitaleve private. Ndërkohë Muhamet Veliu na pret për një lidhje direkte, ti je tek drejtoria e tatimeve Muhamet apo jo? Si po zhvillohet në terren monitorimi i situatës? Monika, të përshëndes, gjatë 24 orëve të fundit, qytetarët kanë në dispozicion në një linjë të gjelbër nga ku mund të denoncojnë të gjithë ata të cilët abuzojnë me çmimet. Përmes numrit 0800 14 14 këtu në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, deri këto momente që unë jam duke raportuar, kanë mbërritur 100 denoncime. Menjëherë, pasi mbërrin denoncimet, bëhet verifikimi në terren dhe natyrisht që të gjithë ata të cilët kanë abuzuar me çmimet ndërshkohen. Gjatë paraditës së sotme, qeveria ka nxjerrë një akt normativ në të cilin thuhet se rritja abuzive e çmimit të shitjeve të gjithë mallrave dhe produkteve ushqimore, barnave, pajisjeve mjekësore dhe shërbimeve në krahasim me çmimin e tyre në shitje të rregullt të tregtuar në muajt paraardhës nga data e hyrjes në fuqi të këtij akti normativ dhe për produktet sezonale sipas çmimit të tregtuar në të njëjtën periudhë kohe të vitit paraardhës nga data e hyrjes në fuqi të këtij akti normativ, kur nuk vjen si pasojë e çmimit nga importi i tyre, dënohet me gjob 5 milion lekë për shitjen me shumicë, pra është kjo gjobë, ndërsa për shitjen me pakicë, gjoba shkon 100.000 lekë. Në rast se këto subjekte e përsërisin këtë veprim, pra vijojnë duke abuzuar me çmimet, veprimtaria e tyre mbyllet për 6 muaj. Muhamet, në aktin normativ, kryeministri Edi Rama vuri në duke edhe bashkëpunimin e spitaleve private, apo jo? Në varësi të situatës.
Po Monika, në fakt është një veprim i cili është ndërmarrë edhe në shtetet e tjera, si në Itali për shembull, apo edhe në Britaninë e Madhe. Ndërsa nga dita e sotme përmes këtij akti normativ, qeveria vendos në dispozicion të shërbimit shëndetësor edhe spitalet private. Akti normativ thot se në varësi të dinamikës së spitalizimit të prekurve nga COVID-19 me urdhër të ministrit përgjegjës për shëndetësinë, vendosen në dispozicion edhe strukturat private spitalore, ambulatore, hoteliere, autoambulancat dhe personeli përkatës shëndetësor mbështetës. Mosbatimi i këtij urdhri, thot akti normativ, dënohet me gjobë në masën 5 milion lek. Në rast mosbindje, pas vendosjes së gjobës, struktura përkatëse vendoset forcërisht në dispozicion të shërbimit publik shëndetësor dhe personeli përkatës është i detyruar të shërbejë nën drejtimin shtetëror të strukturës gjatë gjithë kohëzjatjes së infeksionit. Muhamet Veliut, falenderoj për këtë informacione, ishin në sa i përket përshkrimit të situatës deri në këto momente ku ka shkuar kurba, le themi, e prekjes të infektuarve me COVID-19 në Shqipëri. Do të kemi sërish lidhje të tjera me gazetarët tanë për ndjekur nga afër këtë situatë. Ndërkohë, Sidorela Gjoni ndodhet në periferi të Tiranës, ku po ndjek nismën për muzikë nga dritaret në këtë ditë izolimi. Në fakt do duhet përcjellën disa momente gëzimi, apo jo, Sidorela? Përshëndes Monika, është pikërisht kështu siç ti tregove. Gjithsesi, përpara kësaj dua të kujtoj edhe një herë se ditën e djeshme në fakt nisma e programit Hipokrati nga Top Channel është pritur mirë nga të gjithë qytetarët, të cilët në orën 17:30 kanë dalë në dritaret dhe balkonet e tyre për të duar trokitur për 15 minuta si shenjë falënderimi për të gjithë mjekët, infermierët, doktorët, të cilët i kanë thënë jo shtëpive të tyre dhe po jetës. Pasi janë ata të cilët po luftojnë çdo ditë për t'i dhënë fund këtij virusi që duket se ka prekur jetën e të gjithëve në të gjithë globin. Edhe Ministria e Kulturës ka bërë të njëjtën gjë ashtu si Top Channel dhe programi Hipokrati me një nismë tjetër e cila u zhvillua ditën e sotme. Ky ka qenë njoftimi i Ministrisë së Kulturës: hapni dritaret, lërni muzikën të hyjë në shtëpitë tuaja. Ditën e diel në orën 12, pra në mesditë, ftojmë të gjithë instrumentistët të zgjojnë qytetin me tingujt e tyre. Bëjmë muzikë nga shtëpia dhe është pikërisht ajo çfarë ka ndodhur vetëm pak minuta më parë, kur në mesditë, pra në orën 12 fiks, ne ndodhemi poshtë pallatit të një prej iniciatorëve kryesor të kësaj nisme, Ilir Kodhima, i cili me trompetën e tij ka zgjuar të gjithë lagjen përreth dhe ka pasur dhe nga ata qytetarë të cilët kanë dalë në dritaret e tyre për të ndjekur pikërisht shfaqjen që ai ka dhënë të gjithëve. Nuk e di nëse arrini ta dalloni nga këto pamje, Ilir Kodhima, i cili vijon me trompetën e tij, dhe banorët e tjerë të pallatit të cilët kanë dalë dhe po dëgjojnë tingujt e muzikës, pikërisht nga zoti Ilir Kodhima. Ajo që do doja të theksoja është se nisma të tilla sigurisht që janë dëgjuar dhe mjekët padyshim, jo vetëm trompetat apo melodinë e sotme, por edhe duar trokitjet e shumta të ditës së kaluar, duke qenë se sot ndoshta ndikon pak edhe moti me shi dhe nuk janë aq të shumtë sa që ishin dje. Por nisma të tilla padyshim që ndihmojnë edhe psikologjikisht të gjithë personat që ndihen të rënduar në këto ditë vështira që po kalojmë të gjithë. Sidorela, unë falenderoj dhe ne i bashkohemi në fakt kësaj nisme të bukur për t'i bërë thirrje të gjithë atyre qytetarëve të cilët kanë vegla muzikore në shtëpi, se jo le t'i bien muzikës, sepse muzika ne e dim të gjithë që ka atë forcën e madhe të ndezjes së gëzimit brenda shpirtit të njeriut. Ndërkohë dje Tirana u solidarizua me mjekët dhe infermierët që në këto ditë janë në vijën e parë të luftës me koronavirusin. Qytetarët që ndodhen në banesat e tyre ju bashkuan nismës e emisionit Hipokrati në Top Channel. Ata dolën në përdritare duke duar trokitur dhe shprehur solidaritetin. Ndjekim sërish Sidorela Gjoni. Nisma e programit Hipokrati në Top Channel duket se është pritur mirë nga shumë qytetarë të kryeqytetit, të cilët në orën 17:30 kanë dalë në balkonet e tyre e kanë duar trokitur për 15 minuta, si shenjë falënderimi për të gjithë mjekët dhe infermierët që ditët e fundit po luftojnë dhëmb për dhëmb me virusin COVID-19. Ndoshta i duhet të thonim një faleminderit dhe të gjithë qytetarët e bën me zë, me duar trokitje e brohoritje.
Ashtu siç duhet, u dëgjua falenderimi për ata të cilët kanë lënë familjet e tyre, në mënyrë që jeta t'i kthehet sa më shpejt normalitetit. Ata po punojnë dhe ju kërkojnë vetëm një gjë: qëndroni në shtëpi dhe lejojini ta fitojnë këtë luftë. Momente shumë emocionale këto të nderuar teleshikues që solli nisma e emisionit Hipokrati në Top Channel me mesazhin e fuqishëm që njerëzimi do ta fitojë këtë betejë. Ndërkohë, do të lidhemi tani me Elda Mengën, e cila ndodhet me grupin e xhirimit në makinën e Top Channel dhe po udhëton nëpër Tiranë për treguar edhe pamjet live të Tiranës. Elda, të përshëndes. Ku je aktualisht? Të përshëndes Monika, jemi në zonën e ish bllokut. Kujtojmë këtu se sot është dita e 3 e karantinës, ndërkohë që rrugët e qytetit, kryeqytetit janë ende të mbushura, të paktën kemi vënë re kalimtar të cilët po ecin në këto rrugë. Ashtu sikurse e shihni edhe në këto pamje të ofruara nga operatori ynë Denjan Sevi, qepenat e bizneseve në ish blok janë të mbyllura, edhe pas urdhrit të kryeministrit për të mbyllur jo vetëm lokalet, por edhe ambientet sportive, palestrat dhe argëtuese në kuadër edhe të masave ekstreme të marra për mos përhapjen e koronavirusit. Po ashtu kemi vënë re të vetmet automjetet të cilat lëvizin në këto rrugë, të paktën në këto aks rrugor janë automjetet e autorizuara apo edhe automjetet e policisë të cilët monitorojnë dhe vëzhgojnë nga afër situatën dhe ndalojnë ato automjetet të cilat nuk janë të autorizuara. Kujtoj Monika që një ditë më parë kryeministri lajmëroi edhe orare të lëvizjes së reja për banorët, të gjithë ata që ditën e hënë dhe në vijim do të jenë të angazhuara në punë në sektorin publik apo privat, do të mund të qarkullojnë me automjetën vetëm deri në orën 8 të mëngjesit dhe nga ora 4 deri në orën 5 të pasditës. Ndërkohë, kryeministri lajmëroi se të gjithë banorët e Tiranës apo dhe Durrësit duhet të kenë kujdes pasi kufizimi për ta edhe mund të vijojë në ditët në vijim. Po ashtu të gjithë ata të cilët në 3 ditët e fundjavës, të cilët kanë qenë në karantinë dhe kanë udhëtuar drejt jugut të vendit, duhet të bëjnë kujdes dhe të rikthehen brenda në kryeqytet përgjatë mesnatës deri në orën 8 të mëngjesit, pasi kufizimi i tyre dhe rikthimi në Tiranë do të jetë i ndaluar nëse ata nuk respektojnë edhe orarët. Po ashtu sikurse shihni edhe në këto pamje Monika, ashtu sikurse ju thash, postbllogjet e shumta të ngritura në kryeqytet monitorojnë dhe vëzhgojnë kalimtarët dhe drejtuesit e automjeteve të cilët përshkojnë kryeqytetin për t'i parë nëse ata kanë marrë autorizimin përkatës nga ana e drejtorisë së policisë së Tiranës. Elda, kam një pyetje për kuriozitet. Duket që nuk ka në fakt qytetar këmbësor në rrugët e Tiranës, ndoshta edhe për shkak të rreshjeve të shiut. Por nëse ke parë deri tani që nga orët e para të mëngjesit, të çfarë grup moshe janë kryesisht? Kryesisht janë të rinj Monika dhe të cilët lëvizin të paktën në zonën e ish bllokut, ka pasur në mënyrë jo të grumbulluar, kanë qenë 2 apo 3 persona të shoqëruar me njëri tjetrin, por ndryshe nga një ditë më parë nuk kemi parë fluks kalimtarës, pasi ashtu sikurse thatë edhe ju, edhe për shkak të kushteve të këqija të motit ka detyruar me sa duket qytetarët të qëndrojnë të mbyllur brenda në banesat e tyre. Sepse gjithë merakun e kemi me grup moshën e tretë, ata çuditërisht këto ditë janë treguar të pabindur, megjithëse ndoshta nga dita në ditë apo do ta kuptojnë që edhe duhet të jenë të ndërgjegjshëm, që duhet të qëndrojnë në shtëpi sepse është grup mosha më fragjile, më e brisht krahashi këtij virusi ende të panjohur për të gjithë botën. Elda Menga, unë të falenderoj për këto informacione dhe për këtë përshkrim të situatës në zonën e ish bllokut, por jo vetëm, ne do të kemi sërish lidhje të tjera informative për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh në këtë Tiranë të ditës së sotme, megjithëse ka rreshje shiu. Ndërkohë do të shkojmë në Kosovë. Alberta Ashani është drejt për drejt nga Prishtina. Alberta, përshëndetje, ka raste të reja me koronavirus sot në Kosovë?
Përshëndetje Monika, fatmirësisht numri i qytetarëve të prekur në Kosovë nuk ka shënuar rritje që nga dita e djeshme, janë vetëm 5 raste të qytetarëve të prekur me virusin COVID-19 e deri tani janë bërë analizat e mbi 200 qytetarëve, kryesisht pra qytetarë dhe mjek të cilët kanë shprehur interesimin e tyre duke parë simptomat nga gripi për të parë nëse simptomat e tyre janë të ngjashme me ato të virusit COVID-19. Megjithatë këtë, fatmirësisht rezultatet kanë dalë negative. Deri tani kemi 3 qytete të cilat gjenden në karantinë, kemi komunën e Vitis dhe të Klinës që nga mbrëmja e së premtes, derisa në mbrëmjen e djeshme pra të ditës është futur edhe komuna e Malishevës, për shkak se rasti i 5 i paraqitur me virusin COVID-19 është një shqiptare e cila që kishte qëndruar në Itali për një kohë e që kishte ardhur në Kosovë nga një marsi përmes aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës dhe kishte qëndruar deri në mbrëmjen e së shtunës në Malishev dhe është rezultatet e saj kanë dalur pozitive, kështu që edhe ky qytet me vendim të qeverisë është futur në karantinë. E gjithë kjo situatë është frytzuar nga disa biznese, kryesisht farmacitë dhe marketet e cilat janë të hapura për rritjen e çmimeve. Ne këtu jemi bashkë me drejtorin e administratës tatimore të Kosovës, zotrin Ilir Murtezaj, dhe jemi tek qendra e thirrjeve këtu ku qytetarët po i thrasin për të raportuar rastet që bizneset po i rrisin çmimet. Zoti Murtezaj, faleminderit që jeni me ne sot. Faleminderit juve për ftesën. Po, ditën tashmë pas shpallës nga organizata botërore e shëndetësisë të pandemisë dhe vendimit të qeverisë së Republikës Kosovës për shpallje emergjente për shkak të koronavirusit, administrata tatimore e Kosovës me vendim të Ministrisë të Financave është autorizuar ta monitorojë procesin e ngritjes së çmimeve ku nga raportimet e qytetarëve të ndryshëm gjatë ditës së mërkurë, mbrëmjet e mërkurës dhe të hënjes, ka pas raportime të cilat bizneset caktuar kanë bërë fryrje të çmimeve, fryrje artificiale të çmimeve. Cili është lloji i bizneseve i cili e ka shfrytzuar më tepër situatën? Marr parasysh se janë vetëm farmacitë të hapura dhe marketa, cili nga këto dy lloje biznesi? Realisht, numri i produkteve dhe i bizneseve të cilat po denoncohen nga qytetarët është i vogël. Kemi të bëjmë tek produktet ushqimore kryesisht për produktin miell, ndërsa tek produktet farmaceutike kemi të bëjmë me produktet higjienike që kanë të bëjmë me produktet të cilat nga qytetarët përdoren për mirëmbajtjen e higjienës. Realisht edhe numri i bizneseve është i vogël. Nëse marrim si tërësi e gjithë produkteve, gamës së produkteve të cilat konsumohen nga popullata, atëherë mund të themi se është një përqindje minimale e produkteve të cilat ka lëvizje të çmimeve gjatë këtyre 3 ditëve të fundit. Duke shkuar këtë, ne si administratë tatimore që nga e mërkura dhe hënja jemi mobilizuar në tërësi dhe jemi duke punuar me kapacitetet të shtuara, me orar të plot dhe jashtë orarit prej orës 8 të mëngjesit deri në orën 23. Ditën e hënjtë kemi bërë edhe linjat publike për raportim apo denoncim nga qytetarët, ku siç po shihni edhe këtu tani më është duke vazhduar raportimi, edhe pse ka një rënje të theksuar në raport me ditët paraprake. Sa është numri i qytetarëve të cilët kanë telefonuar qendrën e thirrjeve të atë? Nga dita e hënjtë deri dje në orën 22 kanë qenë gjithsejt 2437 raste të thirrjeve, ku nga to 2213 raste janë të cilat kanë bënë me denoncim për ngritje të çmimeve apo për moslëshim të kupona fiskal. Ndërsa vetëm sot, nga mëngjesi deri tani, kemi 98 raste të raportimeve për ngritje të çmimeve. Realisht, ne si administratë tatimore përveç këtyre denoncimeve që pranojmë, në vazhdimsi dhe në afat rekord bën edhe delegimi këtyre rasteve tek inspektorët e terrenit, ku sot aktualisht kemi 48 inspektorë në terren dhe janë duke punuar në vazhdimsi. Prej gjitha rasteve të raportuara deri tani, që ishin mbi 2400, janë zhvilluar gjithsej 766 aktivitete, ku nga to kemi konfirmim të shkelive juridike dhe dërgim të raste për shqiptim të gjobave 78 raste, si edhe kemi delegim të rasteve tek Inspektoriati i Tregut në numër 27 raste. Pra, këto janë konstatimet, kemi gjatë denoncimeve që janë në numër të madh për shembull për njëjtin tatim pagues. Dhe ato përbëjnë 2400, po mund të jenë vetëm për një tatim pagues për shembull mund të jenë 40 deri në 50 denoncime.
Faleminderit shumë zotrin Murtezaj. Ne theksojmë se gjatë kohës sa kemi qenë në terren kemi parë se çmimet për shembull të vitaminës C që deri para pak kohësh kushtonte nga €1 deri në €2, sot disa farmaci shfrytëzojnë rastin për ta shitur në €6 apo edhe të litrës alkoolit që më herët pra mund ta gjeje me €2 në treg, sot çmimi i saj gjendet me €5 dhe varion pasi që nuk lëshohen kuponët fiskal. Në ora 14 vlen të theksojë se do të merren masa të reja, zëvendës kryeministri Abdullah Hoti do të mbajë një konferencë për media bashkë me përfaqësuesit e bizneseve për t'i paraqitur disa kërkesa të reja. Një ndër to është edhe shtyria për marrjen e kësteve të kredive tek qytetarët, kërkesë kjo e cila është bërë ditëve më herët nga qytetarët, por edhe është dhe nga njohësit e ekonomisë. Mirë, ne do të qëndrojmë në kontakt edhe për ta ndjekur nga afër këtë konferencë për shtyp. Ndërkohë, faleminderit për informacionet që përsolla edhe gjithë situatën. Fatmirësisht në Kosovë nuk ka raste të shtuara të infektuarve me COVID-19, por ka abuzime në çmime, ashtu siç ka ndodhur edhe në Shqipëri dhe është për të ardhur keq që kjo situatë është e përbashkët në të dyja vendet. Kryesisht dy janë produktet në cilat është abuzuar mielli, sipas drejtorit të tatimeve në Kosovë, dhe produktet higjienike. Krahas apelit për të qëndruar në shtëpi, për të larë duart dhe për të dëgjuar muzikë, për të lexuar libra e tjerë, ne i bëjmë thirrje sigurisht edhe bizneseve që të mos abuzojnë në këtë situatë me çmimet. Ndërkohë, Klodian Zhivani ndodhet në pikën e Muniqanit me malin e zi. Nga mesnata do të mbyllen të gjithë kufit toksor. Klodian, përshëndetje. Si është situata atje? Po, përshëndetje, që prej mbrëmjes së të premtes në doganën e Muniqanit janë bllokuar të gjitha lëvizjet, hyrjet dhe daljet. Aktualisht ne jemi në këtë dogan ku si shikohet edhe nga pamjet në detyrë janë vetëm oficerët doganor. Duhet thënë se që nga maji i vitit 2002, kur është krijuar për herë të parë kjo dogan, deri më sot, pra pas 18 vitesh është hera e parë që bllokohen hyrjet dhe daljet e të gjithë udhëtarëve. Ndërkaq në doganën e Hanit të Hotit po vijojnë normalisht lëvizja dhe transporti i mallrave dhe produkteve nga trailerat, ndërsa deri më tani ka patur rreth 700 qytetarë me autorizimin e drejtorisë së policisë, të cilët kanë lëvizur. Sot në mesnatë do të bëhet edhe bllokimi i tyre. Ndërkaq në qytetin e Shkodrës duhet thënë se fatmirësisht sot ka më pak lëvizje, të favorizuar ndoshta edhe nga rresht e shiut dhe temperaturat jo të përshtatshme, ata janë rikthyer në banesat e tyre. Hetimi tatimor ka zhvilluar disa aksione në tregjet e qytetit ku kanë ndëshkuar rreth 3-4 biznese të cilët kishin abuzuar me çmimet, ndërkohë institucioni i prefektit ka njoftuar se nisur nga shëtitjet e shumta të qytetarëve të Shkodrës dje buz bregu të liçenit të Shkodrës kanë marrë masa dhe janë 2 patrulla policie të cilët tashmë nuk lejojnë lëvizjet e tyre. Nga komunikimi që ne kemi patur edhe me drejtuesit e Spitalit Rajonal të Shkodrës, në të gjitha rastet ku ka patur dyshime për personat të cilët kanë shfaqur simptoma të këtij gripi, fatmirësisht të gjithë kanë rezultuar negativ. Klodian, dhe një pyetje të fundme, sepse Shkodra para 2 ditësh nuk ka qenë aq e bindur sa krahasimisht me qytetet e tjera në lidhje me urdhrin për të qëndruar në shtëpi. Si është paraqitur këto 2 ditë, le të themi sot, pavarësisht rreshjeve të shiut, Fatkeqësisht ditën e djeshme, për shkak të kushteve të mira atmosferike, duhet thënë se sidomos në Shirok ka qenë një dyndje e madhe e qytetarëve. Kemi raportuar për prezencë të shtuar të qytetarëve dhe nisur edhe nga kjo, kryeministri Edi Rama dha edhe një urdhër që patrullat e policisë të vendoseshin në pika turistike të Shirokut dhe Zogajt për të mos lejuar më qytetarët të vijonin shëtitjet e tyre normale. Duhet thënë se sot për shkak të shiut nuk ka më lëvizje, fatmirësisht nuk ka më lëvizje, por mbetet për të parë në ditët në vazhdim se çfarë do të ndodhë. Do urojmë që qytetarët shkodran të jenë ende më të bindur e të vazhdojnë të qëndrojnë në shtëpi, duke shpresuar që në fakt edhe po nuk kanë rreshje shiu, ata të qëndrojnë, sepse duhet të shtojmë dhe diçka sa i përket të COVID-19 në mod jo të mirë, me rreshje shiu ai ka dhe përhapjen më të lartë sa i përket nëse u referohemi le të themi studimeve të këtij virusi ende të panjohur. Tani do të lidhemi me një sociolog, me një psikolog, është Edmond Dragoti, i cili na pret në Skype, në lidhje Skype. Përshëndetje, zoti Dragoti. Përshëndetje. Në këto ditë izolimi, karantine, sigurisht shëndeti mendor nuk është në gjendje normale. Si do të mund ta kalojmë këtë situatë? Fillimisht njerë, si po e kalon ti? Unë i karantinuar në vetë izolim, natyrisht, duke u sajuar, duke marrë me gjëra të ndryshme. Ne kemi punë kuptimin që lexojmë, shkruajmë, korrigjojmë, rregullojmë dhe e gjejmë kohën për të punuar sidoqoftë. Por ndërkohë
kjo duke zgjatur ditët, duke ushtuar ditët e karantinimit, e bëjnë gjithnjë, si më thënë, e ngarkojnë së tepërmi atë durimin e çdo njërit prej nesh. Por duke ditur faktin që situata është duke ngarkuar më tej, dhe është afatgjatë dhe nuk ka shenja për të zgjidhur sa më shpejt, është e natyrshme që durimi duhet të vihet në pritje, si më thënë. Duhet të mbushim mendjen vetes vazhdimisht, sepse në këtë rast autosugestioni është më i rëndësishëm se sa vetdia për të dalë ose mungesa e përgjegjësisë për të sfiduar këtë virusin korona duke i dalë përballë. Natyrisht që ne shqiptarët e kemi pak durimin, si më thënë, për shumë arsye, po dhe për faktin që jemi tipa sociale dhe kemi nevojë të komunikojmë, të lidhemi me njëri tjetrin, të shohim, të flasim, të ulemi, të shkëmbejmë kafet e tjera, dhe kjo na i vështirëson disi situatën, por nga ana tjetër ideja që nuk kemi alternativë tjetër veç të mbijetojmë dhe të rrisim cilësinë e jetës, na bën që të jemi pak më të zgjuar, në kuptimin më inteligjent, në kuptimin që të mos i dalim përpara të keqes, por ta parandalojmë atë. Dhe mënyra më e mirë sot për sot e parandalimit është pikërisht vetizolimi. Profesor, kjo jeta sociale në fakt ishte edhe një nga faktorët e prekjes ose përhapjes aq të lartë të COVID-19 në Itali, të cilën ne kemi, le të themi, të përbashkët me italianët. Por ajo që vere ose vemre këto ditë është që janë grupmosha e tretë ajo që duket që është më e pabindur karshi këtyre rregullave. Çfarë u këshillon? Ende, përveç se të qëndrojnë në shtëpi, si do mund ata t'i mbajmë në shtëpi? Mosha e tretë në përgjithësi e ndjen në rreziku natyrisht, por duke qenë se kanë kaluar në një jetë të tërë në situata të vështira, në një realitet që vazhdimisht ka qenë një betejë jeta e tyre, kuptohet që nuk e besojnë në realitetin e rrezikut më të madh të mundshëm që sjell ky. Vetizolimi i tyre në shtëpi është i domosdoshëm, është i patjetërsueshëm në kuptimin që nëse përgjegjësia e jetës së tyre është në dorën e tyre, si më thënë, rreziku që mund të paraqesin ata për të tjerët, po ashtu është një përgjegjësi akoma më e madhe. Dhe ata kanë përvojën e mjaftueshme për ta kuptuar këtë. Por natyrisht kjo kërkon edhe durimin e tyre. Profesor, po lexoja dje që këto janë trauma të cilat mund të kalojnë 2 javë, 3 javë e tjerë, por mbesin, le të themi, gropa për gjithë jetën. Natyrisht këto krijojnë disa boshllëqe në zinxhirin e jetës, në kuptimin që mungesa e komunikimit ose raporte, mungesa e marrëdhënieve ndërpersonale në përgjithësi dhe sociale, takimet, puna, shkëmbimi emocioneve të tjera midis njëri tjetrit, është elementi kryesor që e mban njeriu gjallë, në kuptimin që e zhvillon atë, e jep emocionet pozitive dhe e ngarkon pozitivisht në drejtim të zhvillimit të vetes. Por mungesa e tyre e krijon boshllëqe që natyrisht ndikojnë jo vetëm në përvojën e tyre të së nesërmes, po edhe në reagimet e reflekset sociale. Unë mendoj që një nga avantazhet e situatës, ose ne mund ta kthejmë situatën avantazh në faktin e thjeshtë se do kemi mundësi këto ditë durime me fjalë që të kemi kontakte të drejtë për drejta me pjesëtarët e familjes. Do të ndjejmë ata vazhdimisht pranë, në mëngjes, në drekë, në mbrëmje, dhe kjo do na bëjë që të kemi mundësi të njohim më mirë, që të shikojmë edhe element më të detajuar dhe më intim të marrëdhënieve tona, dhe ndoshta kjo mund të forcojë lidhjet brenda familjes dhe të transmetojmë, të kemi mundësi të transmetojmë pjesën edukative të jetës tonë tek fëmijët tanë. Si më thënë, fëmijët në përgjithësi edukohen nga modeli i prindërve, i sjelljes tyre. Dhe ky është një rast i afatgjatë, si më thënë, që ndoshta mund të bëhet i bezdisshëm, që të japi atyre mundësinë të shohin dhe të kapin modelin e sjelljes prindërve të tyre, kuptohet në rast se ata prindrit në radhë parë nuk e humbasin durimin nga situata.
Profesor, unë falenderoj për këtë informacion dhe për këtë shpjegim të gjitha situatë emocionale. Do të kemi shumë nevojë edhe për ju në ditët në vazhdim për të na dhënë qetësi qofte edhe duke na këshilluar. Në fakt edhe një nga këshillat që lexova në fund të një studimi dje ishte edhe që duhet rrim bashkë, por edhe të flasim e të diskutojmë me njëri tjetrin për situatën. Ndërkohë do të shkojmë tani në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, aty na pret gazetarja jonë Kristi Gongo, e cila ka afër edhe një qytetare e cila po ndjek një proces të kimioterapisë në këto ditë të vështira, në masa të rrefta që është përfshirë e gjithë Shqipëria, por sidomos edhe spitalet në këtë moment. Përshëndetje Kristi. Monika, vërtet, në fakt përveç situatës së përshkallëzuar së koronavirusit me shtimin e 4 rasteve duke çuar numrin e të infektuarve në 42, brenda qendrës spitalore universitare Nën Tereza merren dhe trajtohen edhe raste të tjera siç është rasti i zonjës Age Pashollari në qendrën e onkologjikut, ku duhet të sillte të shoqi në fakt, por kjo nuk është bërë mundur për shkak të ndalimit të qarkullimit. Dhe zonja Age po na tregonte pak më parë se si i është ndërprer procesi i kimioterapisë dhe i radioterapisë, duke patur të pamundur për ta sjellë bashkëshortin këtu në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Zonjë, përshëndetje. Keni komunikuar ju me qoftë me duke kërkuar ambulancën apo kam njoftuar 127-ën, kam njoftuar 112-ën, kam shku 2 herë ke rajoni numër 2. Rajoni numër 2 më ka lejë ke drejtoria e Qarkut. Drejtoria e Qarkut duke bashkëbiseduar me Bashkinë e Tiranës, thanë që autoriteti që lëshon vërtetimin që i smurit të udhtojë me këta autobusa që lëvizin 3 herë në ditët, e ka policia rrugore dhe jam nisot nga Kodradjellit e deri te Kino Studio, edhe ato më përcollën si këta të tjerët që nuk kemi të drejtë ne me të lëshu autorizim. Unë se me se të ta sjell nuk e di. Ju vetë nuk keni një automjet privat? Automjet nuk kam, unë as fëmijë nuk kemi me se të hecim. Unë edhe ilaçet e burrit e marr me rimbursim të plot. Në çfarë gjendje është bashkëshorte? Bashkëshorti im gjithë ditën rri i shtrirë. Unë e mora atë ditë që u bën ndalimi i autobusave, me zi e prona deri te ish Lulishtja 1 maj. Përballë ekspozites aty më ngeli, nuk ashtu, pastaj mora sa njerëz aty për rreth e me zi e shumë të sa të afërm vet. Unë tash 2 ditë nuk e kam shoh burrin në shtëpi. Jam vjen ditën e martë për të bën rrezë dhe kimio prap, unë se nëse do ta sjell nuk e di. Ju kërkoni tani një thirrje të Ministrisë së Shëndetësisë, duke qenë se vetë Ministria e Shëndetësisë ka bërë me dije se personat që marrin terapi mjekësore nuk do ju ndalohen. Po, unë se si do ta sjell nuk e di. Policia dhe këto më thonë që merrni mjet. Nuk e keni këtë? Unë mjetin nuk e kam. Edhe tjetër kush nuk më vjen, nuk rrezikon për mua, unë s'kam asnjë lloj dokumenti nga policia. Unë letrat e onkologjikut. E rëndësishme në këtë moment është që një ambulancë ose nuk e di një zgjidhje të merret për jo vetëm për situatën e zonjës për bashkëshortin e saj, por për shumë të tjerë që ndoshta në këto ditë të vështira duhet të vazhdojnë të ndjekin terapinë mjekësore që u është këshilluar nga mjekët. Po, Kristi Gongo, unë falenderoj për këtë histori që përcollen njerëzore nëpërmjet ekranit të Top Channel, por sigurisht kjo nuk është e vetmja, ka dhe histori të tjera të cilat duhen ndjekur nga afër, sidomos nga ata njerëz apo ata qytetarë të cilët përcjellin procesin e terapisë intensive për sëmundje të ndryshme. Tani do të shkojmë në Rinas. Anila Hoxha ndodhet aty për të treguar një histori tjetër. Përshëndetje Anila. Përshëndetje, jam këtu me Nazën e cila ka udhëtuar dhe ka mbritur në Tiranë orën 9 këtu në aeroportin e Rinasit dhe vazhdon të pres pasi të afërmit e saj kanë hasur një sër vështirësish për të udhëtuar nga Lushnja drejt aeroportit të Rinasit. Ata jetojnë në fshatin Lekaj dhe kanë patur pamundësi për të akredituar, përsa kohë nuk kanë rrjete sociale apo dhe email që të kërkojnë ndihmë policisë, po edhe numër telefoni. Pavarësisht kësaj unë kontaktova me familjarët e zonjës Naze Gjoka, e cila është kuruar në Gjermani dhe Leka, më falni, është kuruar në Gjermani dhe po pret pavarësisht pamundësisë shëndetësore të saj. Çfarë po ndodh? Ju keni disa orë që po prisni këtu? Po presin makinën, ato nuk vini, thehen mbrapsht. Nuk e di se çfarë kanë. Po çfarë do bësh? Si do ta zgjidhësh këtë situatë? Ku di unë që do ta zgjidh? Më thatë që ke probleme shëndetësore, je pamundur. Po. E pamundur më zgjidh po rri këtu kanë. Po përse nuk merr një taksi, po komunikoja dhe po thoshin që ke një mundësi për të marrë një taksi dhe diçka të tillë. Po nuk kam para me ai sa do, ai tha 50 euro, të çojnë Lushin, nuk kam lekun. Unë nuk vajta për punë në Gjermani. Edhe goca atje nuk punon, vetëm i shoqi. Ti hoja bie lek. Keni bërë një ndërhyrje kirurgjikale në Gjermani? Jo,
kështu, atë bera këtu në Tiranë, po vajta kështu për kurim kështu, se kam dhe kamën tjetër për të berë. Si do ta zgjidhësh këtë çështje, këtë problem? Po, nuk e di. Do vazhdosh do presësh këtu në këmbë? Po, do pres këtu do rri. Ndërkohë të afërmit tuaj çfarë thonë? Po që thonë të ku di unë ati, s'kam as telefonja. Që e mora me një shoqë shparë këtu që folëm, ajo ka unisë, ka që po tani unisën po vim. Ato ako. Sa herë janë kthyer deri tani pas? 2 herë, 3. Nuk i lejon policia? Po, kështu thonë ato, nuk e di që ka. Jo, ndërkohë nuk ka asnjë zgjidhje tjetër? Jo, nuk e di. Bën një apel? Nuk e di, e ke të dhënat e automjetit që dikush ndoshta të shikojë dhe ta marrë të informohet që automjeti që po udhton drejt jush ka këto targa tjera? E po ku i di unë që targa shka i, se di, se më i mend. Se më i mend. Monika, kjo është faleminderit. Monika, kjo është situata këtu në aeroportin e Rinasi, disa pasagerë kanë hasur vështirësi të ngjashme si zonjës Naze. Të shpresojmë se problemi i saj do të zgjidhet sa më shpejt dhe Nazja do të kthehet sa më shpejt pranë familjes së saj në Lushnjë. Linja për ju, Monika. Faleminderit Anila Hoxha për këtë histori njerëzore që përcolle. Urojmë shumë që kjo histori apo ky apel i kësaj zonje të përcillet në veshin e autoriteteve policore të shtetit dhe të reagojnë menjëherë për përcjell pikërisht ata qytetarë që kanë mbritur në aeroportin e Rinasit drejt shtëpive të tyre, aq më tepër për t'u bindur pra nismës apo thirrjes që ndron në shtëpi. Do të shkojmë tani në qytetin e Elbasanit, atje na pret Bruna Kurçuku, e cila do na tregojë një histori shumë interesante. Një deputet atje i është bashkuar thirrjes së djeshme të ministres së shëndetësisë Ogerta Manastirliu për të marrë pjesë në radhët e ekipit të mjekëve në QSUT. Përshëndetje Bruna. Përshëndetje, në fakt paraprakisht doja t'u bëja një pasqyrë të situatës në qytet mëngjesin e sotëm, ku me gjithë motin e keq dhe her pas here edhe me reshje shiu rrugët e Elbasanit kanë qenë të mbushura me njerëz edhe sot, pra duket se është e vështirë të sensibilizohen qytetarët të qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Madje ka pasur edhe një rast të dasme sot në Elbasan, ne kemi sjell pamjet në redaksi të kësaj dasme ku është dashur ndërhyrja e policisë bashkiake, më pas e policisë së shtetit dhe ushtrisë për të shpërndar njerëzit e grumbulluar. Po, është dasma në periferi të qytetit e Elbasanit, ka qenë një familje rome e cila po festonte. Pra kanë qenë 10 njerëz në këtë dasëm dhe është dashur ndërhyrja e policisë së shtetit, siç ju thash, e ushtrisë gjithashtu, për të shpërndar njerëzit e grumbulluar pas një mas sigurie. Dhe sigurisht në një dasëm që sigurisht janë momente gëzimi dhe reagimet e tyre që më pas fati i tyre që i ra në këtë ditë karantimit. Më pas janë pajtuar me urdhrin e policisë. Po, sigurisht. Ndërkohë urdhri të Ministrisë së Shëndetësisë, siç e thatë edhe ju, janë përgjigjur edhe deputetët. Unë kam pranë meje në këto momente deputetin e Partisë Socialiste, zotin Florent Spaho, i cili është përgjigjur thirrjes së Ministrisë së Shëndetësisë për të kontribuar në vijën e parë në luftë ndaj koronavirusit pra në spital. Deputeti ka qenë në shtëpi si shumë qytetarë të tjerë që sot i përgjigjen thirrjes për të vetë karantinuar dhe për të qëndruar në shtëpi. Kemi ardhur ne poshtë pallatit për të folur me të. Keni aplikuar për t'ju përgjigjur thirrjes së Ministrisë për të qenë në front të parë të luftës ndaj koronavirusit. Si deputet, si mjek, si erdhi kjo? Përshëndetje Bruna, atëherë, siç e thatë edhe juve, si deputet i Partisë Socialiste dhe i Parlamentit të Shqipërisë, unë po bëj detyrën si qytetar dhe po rrija në shtëpi, por si mjek unë dua të jap kontributin tim dhe nuk do shkoj në spitalin e Elbasanit apo aty ku t'jetë nevoja si deputet i Partisë Socialiste, po do shkoj si mjek për të shërbyer qytetarëve të mi dhe për të shërbyer gjithë shqiptarëve. Pasi siç e kemi mësuar të gjithë që në fillim në vitin e parë të fakultetit mjekësisë ne kemi mësuar betimin e Hipokratit, ku thuhet me pak fjalë të përmbledhura që do vej dhe jetën time në dispozicion të humanitetit. Pra, edhe unë bashkë me kolegët e mi, sepse nuk jam i vetmi deputet i Partisë Socialiste i cili i është përgjigjur thirrjes së Ministrisë së Shëndetësisë, por jemi 5 mjek dhe janë 2 nga Durrësi, pra më fal, është Klodi Spajhiu nga Durrësi, është Edliera Bodi Ilir Pedavinji nga Korça, edhe miku im Arben Kamami nga Elbasani, të cilët bashkë kemi vendosur që t'i përgjigjemi thirrjes Ministrisë së Shëndetësisë për të dhënë kontributin tonë si mjek dhe t'i shërbejmë qytetarëve me sa kemi mundësi.
Ka pasur edhe raste mjekësh të infektuar. A nuk keni frikë, zoti Spaho, pavarësisht se kjo është një sëmundje që në të gjithë botën pothuajse është e panjohur? Atëherë, si çdo profesion, edhe profesioni i mjekësisë ka rrisjet e veta, por ne nuk mendojmë përpara rrezikun, por mendojmë kontributin që duam të japin. Çdo profesion mund të ketë rrisje, mund të flasim për ndërtuesin, mund të flasim për policinë dhe nuk mendojmë negativisht, ne mendojmë pozitivisht. Duhet të shërbejmë qytetarëve dhe sot më mirë se kurrë ne nuk mund të shërbejmë. Pavarësisht se sot mund të jemi me mandat deputeti, por ne pikë parë jemi mjek, jemi profesionistë shëndetësisë të cilët duhet të ndihmojmë qytetarët kudo që ndodhen me sa kemi mundësi. A keni ndonjë thirrje edhe për profesionistë të tjerë të shëndetësisë që të bashkohen ashtu si ju në front të parë të luftës ndaj koronavirusit? Patjetër që kam, sot është momenti që neve të bëjmë krah për krah njëri tjetrit dhe të ndihmojmë dhe të krijojmë mundësi të gjithë qytetarëve të marrin shërbimin e duhur. Kjo është një pandemi, siç e ka thënë dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila edhe një mjek i cili mund të ketë dalë pension, por edhe shumë profesionistë të cilët për momentin nuk e ushtrojnë profesionin e tyre, duhet të rikthehen dhe të japin kontributin për qytetarët e vetë dhe të jenë krah kolegëve të tyre. Zoti Spaho, faleminderit. Faleminderit juve. Ne ishim me zotin Spaho në Elbasani, i cili është përgjigjur thirrjes së Ministrisë së Shëndetësisë për të luftuar në front të parë ndaj koronavirusit, ndërkohë që ne do të kemi të tjera lidhje bashkë për të pasqyruar situatën edhe në qytetin e Elbasanit në vijimsi. Tashmë, ajo që dua të shtoj është edhe një rast nga peqini që është dërguar për analizë gjatë ditës së djeshme, pra në të gjithë qarkun e Elbasanit në 24 orë është dërguar për të analizuar vetëm një mostër i cili ka rezultuar negativ. Ndërkohë deri në momentet që ne flasim, nuk ka raste të tjera të dërguara për analiza nga qarku i Elbasanit në drejtim të Tiranës. Pra fatmirësisht deri në këto momente nga qarku i Elbasanit nuk ka thirrje në drejtim të 127-ës për simptoma të koronavirus apo të ngjashme me të. Vetë qyteti i Elbasanit mbetet vetëm me 2 raste të prekura. Faleminderit Bruna Kurçuku për informacionet dhe për këtë përshkrim të situatës, por sigurisht ne falenderojmë dhe urojmë, e përgëzojmë sigurisht edhe sjelljen e mirë dhe shëmbëllore të deputetit i cili doli vullnetar në shërbim të pacientëve të sëmurë. Do shkojmë tani në qytetin e Durrësit, ku na pret atje gazetari ynë Andi Bora. Përshëndetje Andi, si duket Durrësi sot? Përshëndetje Monika, unë ndodhem në një nga rrugët kryesore të këtij qyteti që lidh pikërisht sheshin qendror të Durrësit me spitalin rajonal të këtij qyteti dhe siç mund të shihet në pamjet pasmeje, rrugët janë bosh. Në këto pamje pra që na ofron operatori ynë ne Bivlashi, kemi dhe tashmë këtu një pikë postbloku të policisë e cila kontrollon automjetet nëse janë të pajisura me autorizimin përkatës për të lëvizur në këto ditë ku tashmë shqiptarët le të themi në pjesën më të madhe të vendit janë të karantinuar. Siç mund të shihet pra tashmë kemi edhe një kontroll që po i bëhet mjeti për të verifikuar pra si thash pak më herët nëse janë të pajisur me autorizimin përkatës për të lëvizur brenda qytetit. Andi, nga ana tjetër duhet thënë që specialistët po më thuaj. Jo, kisha vetëm një kuriozitet. Ke shëtitur nëpër rrugët e qytetit të Durrësit dhe si ka qenë le të themi njerëz qytetarët kanë dalë aty me shumicë apo janë karantuar në shtëpi? Le të themi që unë kontrollova pra bëra një shëtitje në rrugët e këtij qyteti, qytetarët të cilët të lëvizin janë të paktë, janë kryesisht qytetarë të cilët dalin për të kryer pazaret e tyre dhe mund t'i shohësh me qese në dorë, por ka vetëm një pjesë tjetër të cilët janë moshat e treta të cilët le të themi kanë dalë edhe pa maska, pa dureza dhe kanë bërë shëtitje, pra është mosha e cila ndoshta nuk e ka kuptuar ende rëndësinë e të vetë karantinuarit në shtëpi dhe mos dalin jashtë në këto ditë të vështira le të themi që ne po kalojmë. Megjithatë, krahas tyre ka edhe një pjesë të rinj, pra djemë të rinj të cilët i kanë shfrytëzuar le të themi këto ditë ndoshta për të dalë dhe jo për të ndetur në ambientet e shtëpisë tyre. Nga ana tjetër Monika duhet të them edhe diçka tjetër se ditën e sotme specialistët e timit kundër krimit ekonomik dhe financiar në Drejtorinë Vendore të Policisë Durrësit kanë kryer kontrolle të befasishme në të gjitha farmacitë e këtij qyteti ku për masat për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e rasteve abuzive të tregtimit të medikamenteve me çmime të rritura fiktivisht duke përfituar nga situata emergjente e koronavirusit. Sipas këtyre kontrolleve të befasishme janë proceduar penalisht 2 pronare farmacisht, saktësisht
zonja me iniciale SL 32 vjeçe, banuese në Durrës dhe Ed 40 vjeçe, banuese në Shijak, Durrës. Gjatë kontrollit u shtruar në farmacinë lagje numër 13, që është pikërisht lagja e plazhit, u sekuestruan disa saksi dezinfektantesh për duar, pra xhela antibakterial pa faturë tatimore, të cilat shiteshin me çmime abuzive. Si dhe në tjetër farmaci, në lagje numër 4 u konstatuan pra shitje pa kupon tatimor. Do të thënë që policia ka njoftuar se do të vijoj me këto kontrolle të befasishme për të konstatuar të gjitha rastet, pra që do të kenë rritje të çmimeve abuzive dhe do të shiten pa kupon tatimor, duke përfituar kështu në këtë situatë emergjente në kurrizë të qytetarëve, të cilët le të themi nuk e meritojnë në këtë moment në cilin ne ndodhemi. Sigurisht, dhe ne raportuam edhe më parë për abuzimet e çmimeve në disa qytete të vendit, por këto kishin nisur ndërkohë edhe në Prishtinë, pra në Kosovë. Andiborat, falenderoj për informacionet që përcollët dhe urojmë që autoritetet të jenë vazhdimisht në aksion për të ndjekur nga afër këtë situatë abuzimit të çmimeve, sidomos me produktet ushqimore, por edhe produktet e higjienike. Ndërkohë do të shkojmë tani tek Muhamet Veliu na pret në një bashkëbisedim me kryetarin e Dhomës së Tregtisë Tiranës në Tiranë, zoti Ndiqni Jaka. Përshëndetje, pikërisht për këtë situatë ai do të na flasi. Përshëndetje Muhamet. Monika, përshëndetje. Në numrin e redaksisë të Top Channel ti raporton gjatë ditës së sotme, ne kemi marrë disa telefonata nga punonjës të ndryshëm, të cilëve punëdhënësit i kanë komunikuar se për periudhën në të cilën ata do të qëndrojnë në shtëpi nuk do të paguhen. Por për të mësuar më shumë se cila është klima e biznesit, se çfarë po ndodh me biznesin shqiptar gjatë kësaj periudhe, ku të gjithë punonjësve është kërkuar të qëndrojnë në shtëpi. Unë jam me zotin Ndiqni Jaka, kreun e Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë për qarkun e Tiranës. Gjithmonë e kemi intervistuar zotin Jaka në ambientet e zyrës së tij. Më duhet ta intervistoj jashtë apartamentit ku ai banon, natyrisht që me zotin Jaka do mbaj distancën për ta intervistuar. Zotin Jaka, faleminderit që jeni në këtë maraton televizive në Top Channel. Fillimisht më lejoni t'ju pyes cila është klima në biznesin shqiptar në Tiranë dhe më gjerë pas futjes në këtë shtetërrethim të domosdoshëm për të ulur shpejtësinë e përhapjes së Covid-19. Atëherë, situata është e rënduar. Në radhë të parë kemi të bëjmë me masat shtrënguese dhe pastaj është vetë paniku që kap edhe qytetarët shqiptar. Sipërmarrja ndjehet realisht në një trysni të panikut, aq më tepër që kemi jo vetëm simptomat të kapitalit human, pra të punëmarrësve, por kemi edhe raste kur kemi braktisje të vendit punës nga Afrika. Pra linjat e supermarketeve janë ankuar që shumica punëtore po ikin të friksuar dhe po lënë vendin e punës, dhe kjo është edhe një ndër problemet e tjera. Unë mendoj që duhet të ndërhyjmë nëpërmjet këshillave të mjekëve dhe të ekspertëve, në mënyrë që mos të braktiset vendi punës, por të merren masa, të rritet ndërgjegjësimi i sipërmarrjes private për marrjen e masave në kushtet e izolimit dhe të parandalimit të virusit. Nga ana tjetër, është më së normale që do kemi edhe njoftime nga sipërmarrjet private, të cilat janë mbase edhe në pamundësi për të paguar, sepse po të shohim industrinë e restoranteve të barkafeve që realisht në Shqipëri janë edhe shumica e sipërmarrjeve të vogla në Shqipëri. Në qoftë se ato do vazhdojnë të mbyllura, kanë të pamundur që të bëjnë pagesat për stafin e tyre. Dhe kjo kërkon një ndërhyrje të shpejtë nga ana e qeverisë shqiptare për të, nga njëra anë, për të hequr këtë stres të punëmarrësve, sepse realisht ata me pagën e tyre përballojnë edhe shpenzimet mujore. Kështu që ne kemi kërkuar edhe në bashkëpunim me Dhomën e Durrësit, Dhoma e Tiranës ka paraqitur një kërkesë tek qeveria shqiptare për disa masa imediate, dhe ndërto është edhe rimbursimi i pagave të gjithë atyre që janë larguar nga vendet e punës apo janë në karantinim. Zoti Jaka, si kanë vepruar shtetet e tjera, për shembull Italia apo Greqia, në një situatë të ngjashme në raport me biznesin? Është shumë shpejt që të themi për masat dhe operimin e masave në suport të sipërmarrjes. Italia ka akorduar një fond 25 miliard, Gjermania ka akorduar një fond 500 miliard, vetëm për sipërmarrjen private. Por në Shqipëri është akoma shpejt që ne të vazhdojmë dhe të kërkojmë nga qeveria për masat rikuperuese ndaj sipërmarrjes private, sepse realisht dëmi do jetë shumë i madh, efektet dhe pasojat do jenë të rënda, pamundësia reale
e buxhetit të shtetit për të përballuar një krizë të tillë, aq më tepër që ne vim nga një krizë e datës 26 nëntor, është në pamundësi. Por kjo nuk e largon përgjegjësinë e qeverisë shqiptare për të marrë dhe për të rikuperuar emergjencat dhe masat imediate që duhet të ndërmarrë ndaj të paktën ndaj të punësorëve dhe rimbursimit atyre sipërmarrjeve që janë mbyllur për efekt të masave shtrënguese siç janë restorantet, kafet dhe hoteleritë. Zoti Jaka, përballë kësaj kërkese konkrete që ju bëni për qeverinë shqiptare, a besoni se qeveria i ka fondet e mjaftueshme pikërisht për të përmbushur këtë kërkesë që ju sapo artikuluat përmes Top Channel? Unë jam i bindur që për rimbursimin e pagave të punonjësve jam i bindur që qeveria shqiptare duhet i gjejë fondet e veta. Është tjetër pastaj kompensimi për dëmet që do i shkaktohen ekonomisë. Në qoftë se arrim tek kompensimi që do i shkaktohen për dëmet që do i shkaktohen ekonomisë, ne do të kemi parasysh edhe pritshmëritë që do kemi. Skenaret janë skenaret të cilët parashikojnë që ky koronavirus do infektojë rreth 60-70% të popullsisë. Dhe në këto kushte, sado që të rriten masat shtrënguese, do zgjasin afatin e pezullimit të sipërmarrjeve private dhe zgjatja e afatit do krijojë konsekuenca dhe pasoja të jashtëzakonshme për ekonominë shqiptare, sepse ekonomia shqiptare është një ekonomi brisht. Është një ekonomi që nuk e përballon një situatë të tillë. Ndërkohë që ka dhe skenarë të tjerë, siç është skenari anglis, i cili e ngre theksin tek ai target i caktuar i qytetarëve që të ruhen, ata që janë me simptoma dhe mund të rrezikohen seriozisht nga koronavirus. Ndërkohë që pjesa tjetër e popullsisë 80% nuk e ndjen që e kalon. Kështu që unë mendoj që qeveria shqiptare duhet të ketë edhe ekspertizën e duhur, sidomos në skenaret e fundit që kanë dalë, nëse duhet të orientohemi tek masat shtrënguese në maksimum dhe se sa efikas do jemi për parandalimin, dhe nëse do të përdorim pjesën tjetër që të kujdesim thjesht për ata qytetarë të cilët janë të rrezikuar nga koronavirusi dhe pjesa tjetër e popullsisë të jetë në frontin e punës dhe në sipërmarrje private. Zoti Jaka, nga informacionet që keni, sa është numri i bizneseve të mbyllura deri këtë moment që ne po flasim? Shumë e thjeshtë, në qoftë se efektet e masave shtrënguese për bar, kafet do jetë në gjithë territorin e Shqipërisë dhe pikat e vogla që i bie që janë rreth 60-70% e sipërmarrjes private. Pra në një numër 140.000 sipërmarrje të regjistruara në QKB i bie që kemi mbyllje rreth 100.000 njësi dhe sipërmarrje të vogla të cilat operojnë në tregun e shërbimeve. Zoti Jaka, ne jemi në javën e parë që kur janë identifikuar rastet me koronavirus. A keni një përllogaritje të dëmit deri tanishëm që i ka ardhur biznesit pikërisht nga kjo situatë? E para nuk e kemi dhe e dyta ajo çfarë ne shohim është që akoma nuk kemi një reagim të qeverisë shqiptare për të ngritur edhe ekipet e bashkëpunimit ndërmjet ekspertëve të sipërmarrjes private dhe ekspertëve të qeverisë dhe për të bërë skanimin e dëmeve dhe të pasojave që kanë ardhur deri tani. Aq më tepër duke qenë edhe nën efektin e një mase shtrënguese që qeveria shqiptare po vjen dhe ashpërson çdo ditë. Është domosdoshmëri ngritja e ekipeve për skanimin e situatës nëpërmjet ekspertëve dhe nëpërmjet evidentimit të saktë të këtyre konsekuencave. Zoti Jaka, faleminderit për të gjitha komentet tuaj në këtë maraton televizive në Top Channel. Monika, ishim me Nikolin Jakën, kreun e dhomës së tregtisë dhe industrisë së Tiranës, i cili na tregoi klimën çfarë po ndodh me biznesin pikërisht këto momente ku e gjithë vëmendja është përqendruar tek koronavirus dhe natyrisht edhe bizneset janë afektuar nga kjo situatë shtetërrethimi e domosdoshme për të ngadalësuar përhapjen e COVID-19. Po, Monika. Faleminderit Muhamet Veliu për këtë bisedë që zhvillove, shumë të ndriçuar nga të gjitha aspektet, pra ajo që dua ti mshoj fort është sigurisht edhe nevoja e ekspertëve edhe në këtë fushë për t'ia dalë mban kësaj situate, ajsa mund të jetë e mundshme për t'ia dalë. Nderuar televizionistë, do të shkëputemi vetëm për pak minuta në këtë maraton speciale, do rikthehemi sërish pas pak.
Jemi rikthyer sërish së bashku të nderuar teleshikues në këtë maraton informative për shkak të situatës së krijuar në Shqipëri, por jo vetëm, në të gjithë botën. Do të shkojmë tani në Kapshtic, atje na pret gazetarja jon Dhoriela Çule. Përshëndetje Dhoriela, si është situata atje për shkak edhe të përshkallëzimit të urdhrave që jepen çdo ditë nga autoritetet qeveritare? Përshëndetje, në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, thuaj se është e paralizuar plotësisht lëvizja, kalojnë vetëm automjetet e transportit të mallrave, por edhe automjete vetura të cilat kanë marrë një autorizim të veçantë që po kalojnë kufirin, ndërkohë që lëvizja është në minimum, gjithsesi nuk ka raste të shtuara edhe gjatë 24 orëve të fundit, pra lëvizjet e hyrje-daljeve ende pa dal urdhri për ndërprerjen e qarkullimit të automjeteve ishin të ulura në minimum krahasuar me shifrat normale që regjistrohen çdo ditë në këtë pikë të kalimit kufitar të Kapshticës. Situata është e qetë deri në këto momente, edhe qytetarët janë të informuar, por edhe nuk mund të bëjnë lëvizje për shkak të rregullave të reja që ndalojnë qarkullimin e tyre, ndërsa përgjatë gjithë segmentit rrugor Korç-Kapshtic ka postbllogje të vazhdueshme të policisë, të cilat mbajnë në kontroll situatën dhe nuk lejojnë lëvizjen e automjeteve që nuk janë të autorizuara. Kanë kaluar vetëm automjetet të transportit të mallrave gjatë kohës që ne kemi qëndruar këtu, ndërkohë që edhe në qytetin e Korçës vazhdojnë kontrolle dhe monitorimi nga policia e Korçës për të gjitha automjetet që mund gjenden në qarkullim dhe nuk kanë munguar edhe masat administrative. Deri tani janë vendosur 60 masa për persona të cilët kanë shkelur rregullat dhe kanë lëvizur në qytet, por edhe në segmentet e tjera. Dhoriela, nuk e di nëse je në dieni të një situate të tillë të masave drastike që janë marrë dhe në Greqi lidhur me qarkullimin e automjeteve? Patjetër, duke qenë se tashmë edhe shteti grek ka vendosur ndërprerjen e të gjitha lëvizjeve dhe nuk lejon më kalimin e automjeteve, sigurisht që edhe në këtë pikë kufitare nuk do të ketë, besoj, më hyrje sa i takon personave që udhëtojnë nga Greqia në drejtim të Shqipërisë. Dhoriela, unë të falenderoj për informacionet dhe për përshkrimin e situatës. Sigurisht do të kemi lidhje të tjera informative për të na mësuar më shumë dhe për të na dhënë të reja të tjera. Ndërkohë, do të shkojmë në Kakavi, atje na pret Kristina Afidhi. Përshëndetje Kristina, si duket situata në Kakavi? Përshëndetje Monika, edhe në Kakavi situata është goxha e qetë sot. Kemi pasur vetëm gati 30-35 udhëtar që kanë hyrë nga Kakavia të gjithë këmbësor dhe vetëm 4 apo 5 mjete vetura me leje të posaçme dhe shumë pak kamion të mallrave. Është një situatë e pazakontë fal edhe masave shtrënguese. Ajo që vura re unë në kaq orë sapo qëndroj në pikarimin e Kakavies është se ata që kanë mbërritur në Kakavie me këmbë kanë mbërritur me një autobus të linjës Janin Kakavie, çka do të thotë se transporti me autobus është ende në funksion në anën greke të kufirit. Ajo që kam përballur këtu nga ana tjetër ka qenë mungesa, pamundësia për të mbërritur në familjet e tyre. Ka pasur qytetar nga rrethet të Shqipërisë së Veriut, Shqipërisë qendrore, nga Elbasani, nga Tirana, të cilët nuk kanë mundur dot që të largohen drejt banesave të tyre nga Kakavia. Do të jetë e pamundur. Fal ndoshta edhe informacionit jo të plot që ata kanë pasur pasi kanë mbërritur në këtë pikë. Për sa i përket rrugëve nacionale, duket se ato janë të zbrasta, edhe në Gjirokastër në rrethet e tjera të jugut duket se është zbatuar në fakt masa shtrënguese të policisë dhe nuk ka qarkullim, është gati zero qarkullimi. Unë kam komunikuar para pak minutash edhe me drejtorinë e shëndetit publik, ata konfirmojnë se nuk ka asnjë testim të bërë, asnjë mosër të marrë dhe asnjë person ende të dyshuar nga qarku i Gjirokastrës, megjithatë vijojnë të merren masa bashkë me policinë në të gjithë qarkun për të gjurmuar personat që kanë mbërritur në këtë qark gjatë 2 javëve të fundit nga Italia, por edhe nga Greqia, kjo Greqisë që prej ditës së djeshme. Tani vlen të shohim çfarë do ndodh me masat që po merren në palën greke. Dhe për të mësuar më shumë për këto detaje, unë të falenderoj një herë ty për përshkrimin e situatës edhe për informacionet që përsollen. Ne do të shkojmë në Greqi. Do shtyhemi, le të themi, në hartën tonë të shpërndarjes së gazetarëve, do të shkojmë më në jug, pra në Greqi. Atje na pret gazetari ynë Artur Bibe. Përshëndetje Artur, sa është numri i rasteve sot në Greqi?
Përshëndetje Monika, deri në këtë moment kemi 229 të prekur me COVID-19, në proces janë rreth 30 deri në 50 persona të tjerë, por duke llogaritur pra përhapje normale që ka, besoj deri nesër numri të prekurve nga virusi vdekje prurës do t'i afrohet 280 me 300. Shumica e tyre, shumica absolute janë me simptoma të lehta dhe pothuajse nuk e kanë kuptuar që kanë virusin në trupat e tyre. Është një pjesë rreth 50 persona të tjerë, të cilët janë shtruar në spitale. Vlen të përmendim që kemi dhe viktimën e katërt, është një 53 i cili vdiq sot. Ajo që është e rëndësishme dhe që na u thanë në të gjitha nivelet dhe nga Ministria Greke e Shëndetësisë, të cilët e themi që vazhdojnë të punojnë edhe pse sot është normalisht ditë pushimi, të gjitha viktimat, absolutisht të gjitha viktimat kanë prohistorik me sëmundje të tjera, të cilat, si për shumë zemër ose probleme në mushkri, të cilat i kanë shkaktuar dhe vdekjet. Pra nuk është direkt virusi, por janë efektet e sëmundjeve të tjera që ata kanë, që i kanë marrë dhe jetën. Monika. Po, Artur, e kuptoj ky COVID-19, pra ky koronavirus godiste sidomos ata shtetas, ata qytetarë cilët kishin një sër sëmundjesh, pra kishin një historik sëmundjesh, përveç se i takonin më së shumti grup moshës së tretë. Cilat janë masat e shtuara nga autoritetet qeveritare? Po, para pak në u njoftua nga Kryeministria se masat vazhdojnë dhe zjerohet, ka një zjerim geometrik vlen të përmendet. Para pak minutash pra Kryeministri Mitsotakis njoftoi mbylljen e kufive me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, gjithashtu pezullimin të gjitha linjave detare me Italinë, linjave ajrore me Italinë dhe me Spanjën. Vazhdon situata të agravohet, do ta quaja kështu. Ajo çfarë qeveria greke u bën thirrje qytetarëve është të jenë të qetë, të zbatojnë rregullat e të rinë në shtëpi. Pritet një konfirmimi i mbylljes së kishave për të cilat ka patur bile një debat, nëse duhet apo të mbyllen, po besoj se edhe kishat gjatorëve në vazhdim do të mbyllen. Gjithashtu, nga nesër vijon masat për supermarketet. Do hyjnë me hyrje të kontrolluar deri në 5 veta në të njëjtën kohë, dhe do të mbajnë distanca deri në 2 metra nga njëri tjetri. Ajo çka është e sigurt dhe që na thuhet në të gjitha nivelet dhe kjo, është që Greqia ka sasi të mëdha ushqimesh dhe nuk do të jetë problem fare situata në supermarket. Si ka që njerëzit të mos blejnë gjëra që nuk u duhen, të presin dhe të shkojnë sipas radhës që ata kanë nevojë pra për ushqimet e ditës. Të mos zitohen, të mos kenë panik, sepse çdo gjë do të jetë normalisht. Normalisht nëse do ta quajmë normalisht, sepse pritet pra për 15 ditë në ardhshëm, edhe Greqia të jetë në një karantinë. Monika. Artur, si është situata lidhur me çmimet e artikujve ushqimor apo të produkteve higjienike në Greqi? Do ishim shumë kurioz të dinim. Në fakt ka abuzime janë vëre vetëm me higjenizuesit, ata është problem me maskat natyrisht, të cilat para pak qeveria njoftoi se do të sekuestrojë sasit janë stok në për farmaci apo në për pikat e shitjes, ndërsa ushqimet dhe frutat vazhdojnë me ritme normale. Çmimet janë të kënaqshme, njerëzit blejnë, qeveria njoftoi gjithashtu edhe një masë shtesë e cila do i përket edhe pagesave të punonjësve. Besoj deri të hënën do vendoset sasia e parave që shteti do u jap punonjësve, pra nuk do të ketë nevojë për panik, nuk do të ketë nevojë që njerëzit të kërkojnë se ku do i gjejnë parat për të mbijetuar. Qeveria pra ka njoftuar se do të krijojë një fond të posaçëm dhe çdo punonjësi i cili pavarësisht kushteve është në shtëpi, do të ketë një sasi pra në llogarinë e tij për të patur nevojat fillestare. Këto Monika deri tani, po zhvillimet janë, vazhdojnë zhvillimet janë shumë intensive. Monika. Faleminderit Artur Bibe për këto informacione. Nga Athina do të shkojmë në Selanik, aty na pret kolegu ynë Aleksandër Marku. Aleksandër, përshëndetje, si është situata në Selanik? Po, këtu sot kishim viktimën e katërt, siç e tha dhe kolegu Bibe, është një 53 vjeçar me historik të rënduar shëndetësor, ndërkohë që në spitalin e Selanikut kurohen ende 11 persona me simptomat e koronavirusit. Ajo që masa shtesë që mori kryeministri Mitsotakis me grupin e tij të punës para pak çastesh është fakti që në spitalet e Greqisë do të shtohen pavione të caktuara, sepse siç dihet Greqia ka vetëm 600 shtretë në repartet e reanimacionit për raste për personat që duhet të kurohen në tokë. Kështu që nëse në ditët e ardhshme do të kemi një
rritje të numrit të personave dhe kjo pritet, e thonë specialistët, e thonë të gjithë mjekët si do të ketë një rritje të personave që do të preken nga koronavirusi, atëherë duhen krevate shtesë. Është ajo që kemi thënë edhe në lidhjet e tjera dhe e shohim edhe në Itali që sistemi shëndetësisë nuk mund të përballojë sado i organizuar tjetë, nuk mund të përballojë një përhapje masive të rasteve në personat sidomos të moshës së madhe. Edhe Greqia do të ketë probleme të mëdha sepse numri i shtretërve siç thash në këto momente është 600, pra një nga masat shtesë është pikërisht numri i shtretërve që do të shtohen pa avionet për shtesë në spitalet e përcaktuara nga qeveria. Gjithashtu qeveria greke ka marrë dhe masa për sa i përket shtesës së personelit të numrit të caktuar që duhet të marrin njerëzit nga shtëpitë e tyre për t'u informuar se ç'duhet të bëjnë në rast se kanë simptomat e koronavirusit. Janë shtuar me 70 persona, pra shtuar me 70 persona numri i këtij personeli. Siç e tha dhe Turi, është ndërprerë nga sot përveç lidhjeve ajrore me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, edhe me Italinë dje në mbrëmje, pak para minutash ndërprerë dhe lidhjet ajrore me Spanjën. Janë këto masa drastike, janë këto masa të cilat qeveria po i merr sepse dje në orët e mëngjesit dhe në orët e mbrëmjes, por dhe sot në mëngjes janë vënë disa fenomene në kundërshtim me masat. Dje ka vërshuar mori njerëzish në Selanik, në shëtitoren e Selanikut, sikur të ishte një ditë pushimi. Në darkë gjithashtu para disa bareve të hapura, ka pasur njerëz të cilët vinin dhe merrnin kafe ose pije. Ndërsa sot ajo që ka shkaktuar reagime sidomos në mediat sociale ka qenë pikërisht numri i madh i pjesëmarrësve në meshat e kishave. Prandaj dhe kryeministri Mitsotakis ka bërë një telefonat tek kryepeshkopi Jeronimos, duke i komunikuar, duke ju lutur atij që të merret një vendim nesër nga sinodi i shenjtë i kishës, të anullohen liturgjitë e të dielave dhe sidomos kungimi i shenjtë. Sot kemi parë dhe besimtarë të cilët kanë marrë dhe kungatën e shenjtë. Dhe të gjitha masat në këtë rast do të binin poshtë në rast se do të ketë një përhapje nga ky fenomen. Ndërkohë, Aleksandër, edhe pse jemi në këtë situatë, nuk do të lejohet askush që të shkelë afatin e qëndrimit në Schengen? Jo, në masat që ka marrë qeveria me sa lexova, sepse dolëm vetëm para disa minutash, do të lejohen të gjithë qytetarët të cilët duhet të kthehen në Greqi, nga Greqia në Shqipëri, të kthehen brenda kufirit të caktuar. Gjithashtu, edhe për qytetarët që kanë kombësi greke në Shqipëri, domethënë minoritarët, duhet lejohet kthimi i tyre në Greqi. Të paktën me syren e parë sa ju hodha një sy masave që sapo u morën, kjo bëhet e qartë. Gjithsesi do të kemi në orët e ardhshme një sqarim më të madh të masave të marra për sa i përket kategorive të qytetarëve që kanë vizën Schengen ose kategoritë e qytetarëve që duhet të lëvizin nëpërmjet dy shteteve, pra Shqipërisë edhe Greqisë. Kjo është shumë e rëndësishme për t'u pyetur dhe për t'u informuar publiku, sepse ka shumë emigrantë të cilët duan të kthehen dhe kanë shkuar atje me punë sezonale. Pra duket që Greqia ka një situatë të cilën e shfaq me njollë të kuqe në hartën e gjithë vendeve të cilët janë prekur pra nga COVID-19 dhe edhe vetë autoritetet shëndetësore sipas asaj që ju thatë, duket që janë të shqetësuara lidhur edhe me hospitalizimin e pacientëve ose pritjes në ditët në vazhdim të ardhes pacientëve të tjerë në spitalet e qyteteve të Greqisë. Faleminderit Aleksandër Marku për këto. E kanë thënë specialistët, e kanë thënë dhe mjekët dhe duhet të pasur parasysh se në ditët e ardhshme, në mesin e muajit prill, pritet që Greqia le të shpresojnë që mos jetë vërtet, por të ketë shifra të mëdha të prekurve. Ndaj dhe bëhet luftë e madhe, sidomos duhet ta theksoj këtë masë, sepse është një nga masat që merret për mos shpërndarjen e virusit, shkëmbimi i monedhave dhe i kartmonedhave. Promovohet sidomos shkëmbimet me kartat e debitit dhe kreditit. Thuhet nga mjekët dhe specialistët që virusi qëndron tek monedat dhe tek kartmonedat për shumë orë. Deri në 13 orë. Po.
Aleksandr Marku, të falenderoj për këtë informacione, do të lidhemi sërish për të tjera detaje, sidomos mbi pyetjen e fundit me atë se çfarë do ndodh me qytetarët të cilët emigrantët të cilët kanë shkuar pra në Greqi për të punuar dhe nëse duhet kthehen në Shqipëri apo jo. Ndërkohë do të shkojmë në pazarin e ri. Pikërisht në atë zonë ndodhet gazetarja jon Sidorela Gjoni. Përshëndetje Sidorela, si duket situata aty? Duket pas teje që është një treg i boshatisur apo jo? Përshëndes dhe njërë tjetër Monika, është ashtu si që ju treguat, ndodhen pikërisht në një nga zonat më të frekuentuara në një ditë normale në kryeqytet siç është Pazari i Ri dhe nëse vini re, me pame që ju ofrohen, aty ku supozojt ndodhej tregu ushqimor, janë shumë të pakt tregtarët të cilët kanë vendosur të dalin në këtë ditë të sot. Megjithsesi diçka që më tërheq vëmendjen në krahasim me ditën e djeshme, në 14 mars ditën e verës, ishin të shumë qytetarët të cilët kishin preferuar të dilnin pasi unë kam qenë në këtë zonë dje, ndërsa sot janë absolutisht shumë herë më të pakt në krahasim me ditën e djeshme. Kjo ndoshta edhe për shkak se kanë ndikuar rreshjet e shiut apo moti apo dhe thirrjet e shumta që janë bërë përmes ekranit të gjithë qytetarëve që duhet të qëndrojnë në shtëpi. Megjithatë ajo që më tërheq përsëri vëmendjen është se është një moshuar, mund ta pyesësh pse nuk bindet, atë doja të tregoja. A mund shkosh ta pyesësh? Atë doja të tregoja, janë të shumt mosha e tretë që preferojnë të dalin nga shtëpitë. Zotri, nuk keni frikë që keni dalë nga shtëpia? Urdo? Nuk keni frikë që keni dalë nga shtëpia, pse nuk qëndroni në shtëpi? Nuk para dëgjoj, të sëri shtëpi. Po. Të sëri shtëpi. Nuk keni dëgjuar në... Kanë mbyllur derën, ka ikur në punë. Ai nuca në spital punon. Okej, nuk është vetëm zotëria në fakt, doja të tregoja pikërisht për këtë gjë, Monika, për këtë fakt që janë të shumë të moshuarit të cilit dalin nga shtëpia. Janë më të shumë se sa të rinjt ndoshta, pasi të rinjt i shoh me bicikleta dhe duket që lëvizin për të shkuar nga një destinacion në tjetrin, ndërsa të moshuarit janë ata të cilët zgjedhin të lëvizin për të bërë shëtitje apo për të qëndruar në një stol në park apo për të biseduar me miqtë e tyre dhe një fakt që të rreq vëmendjen gjithashtu është se të gjithë të moshuarit nuk preferojnë të mbajnë as doreza, as maska dhe mbi të gjitha nuk ruajnë as distancën prej 1 metri. Ndërsa diçka tjetër, sa i përket kësaj zone në Pazarin e Ri, është se sigurisht shumë prej qytetarëve provojnë të bëjnë pazarin, diçka që është e lejueshme, pasi marketet apo farmacit vijojnë të jenë funksionale siç është bërë me dje. Po, është pa dyshim për të vlerësuar, por e mira në këtë rast është se të gjithë janë të gatshëm të ruajnë distancën prej 1 metri dhe i shoh për shembull shpesh në marketet të ndryshme të rreshtuar për jashta duke pritur radhën, duke mos krijuar dyndje në markete apo duke mos krijuar edhe afrimitet me njëri tjetrin. Ruajnë distancën prej 1 metri qytetarët dhe ata të cilët bëjnë pazare të ndryshme gjithashtu vendosin që të futen 2 nga 2 në markete. Mbi të gjitha të ruajnë distancën me njëri tjetrin. Edhe punojësit e marketeve janë të pajisur me doreza apo me maska, pra kujdesi nga të rriturit, por dhe mosha më e re është maksimal, ndërsa vijon të tërheq vëmendjen fakti që të moshuarit nuk përdorin as doreza, as maska dhe as distancën prej 1 metri. Sidorela, të falenderoj për këtë informacione, drejt për drejt nga zona e Pazarit të Ri, të gjithë ata që sot janë në punë, edhe ata shitës ambulant, të cilët janë në tregun e fruta perimeve, farmacistët në krye të detyrës që i shërbejnë jo vetëm pacientëve, por edhe qytetarëve të ndryshëm, të cilët drejtohen drejt farmacive për produktet higjienike, por edhe produktet të tjera farmaceutike, edhe mjekëve sigurisht të cilët ne prej ditësh u kemi shprehur mirënjohjen e tyre, ne i vlerësojmë shumë në punën e tyre. Ndërkohë tani do të shkojmë në Gjermani, atje na pret Lindita Arapi. Përshëndetje Lindita. Kolegja jon e Deutsche Welles, po. Si është situata në Gjermani? Nga Gjermania. Në fakt, situata në Gjermani është po ashtu, jeta publike është minimizuar, të themi. Nuk janë ato masa drastike në fakt që ka marrë Shqipëria, edhe kjo duhet theksuar. Më thënë, nuk ka ndalim të qarkullimit. Madje edhe unë po dëgjoja kolegen që po fliste më para, ajo tha që në supermarkete njerëzit qëndrojnë në distancë, këtu supermarketet sot sigurisht janë të mbyllura se është e diel, por dje ka qenë një gjë normale, as shqipësit nuk kishin maska. Domethënë Gjermania në fakt sigurisht tani po ndjek një strategji shumë të rrept, por pak javë më parë ishte një strategji më e butë në luftën kundër koronës, ndërsa tani sigurisht nga e hëna janë të mbyllura shkollat në të gjitha landet gjermane. Të mos harrojmë se Gjermania është edhe shtet federal dhe çështja e shëndetit është edhe
në fakt është pjesë e landeve, pra përgjegjësi e landeve. Megjithatë, edhe Gjermania e ka forcuar shumë masat, Monika, në luftën kundër koronës. Po, në fakt, deri tani janë 4.649 të prekur atje, 9 viktime janë shënuar, apo jo? Dhe 46 janë përmirësuar nga shëndeti. Po, është e vërtet kjo shifër, mbi 4.000, do më thënë shifra pritet që realisht të jetë më e madhe, sepse kjo shifër zyrtare që përmend është vetëm shifra e të regjistruarve, por realisht duhet ketë patjetër më shumë. Në fakt, ajo që është pozitive deri tani në Gjermani, ndryshe nga ajo që është tragjike në Itali, në Gjermani numri i viktimave është i vogël. Dhe ndërkohë ekspertët, virologët kanë thënë që Gjermania ka një sistem diagnostifikimi shumë të fuqishëm dhe ata kanë reaguar shumë herët ndaj virusit korona. Ndoshta kjo është një arsye pse kemi më pak të vdekur, thonë. Megjithatë, për fat keq, edhe në Gjermani pritet të rritet numri i viktimave. Në fakt duhet thënë se në Gjermani ka edhe një nga ana, do më thënë, në publik nuk është se vjetre ai lloj paniku aq i madh, megjithatë kujdesi duket që është shumë prezent. E kuptoj. Lindita, sot ne kemi lexuar edhe një përplasje mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Gjermanisë për çështjen e vaksinës. Si qëndron e vërteta? Është interesante në fakt, të gjitha mediat gjermane sot e kanë pasur këtë në qendër. Është një firmë në Tübingen në Gjermani, e cila me sa duket po punon me një intensitet shumë të lartë për të prodhuar vaksinën kundër koronavirusit. Dhe me sa duket, ndoshta ata do të kenë ecur shumë përpara, kjo gjë është, domethënë, nuk është thënë qartë, por ajo që është publikuar në media nuk ka qëndrim zyrtar nga qeveria gjermane drejt për drejt për këtë gjë, por shumë media kanë shkruar dhe duke ju referuar burimeve të qeverisë gjermaneve, burimeve pa emër të qeverisë gjermane, që presidenti Trump ka shprehur shumë interes për këtë firmë gjermane në Tübingen, dhe kjo firmë ai kërkon që me sa duket punonjësit e kësaj firme, pra virologët, ekspertët që janë aty, të josh me mjete financiare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ose të siguroj vaksinën që po prodhojnë ata, që po merren ata, me sa duket, ta siguroj ekskluzivisht vetëm për Shtetet e Bashkuara. Vetëm për Shtetet e Bashkuara, dhe me sa duket ky ka qenë reagimi që kanë sjellë dhe mediat gjermane kaq prezent sot. Nga qeveria gjermane, nga Ministria e Shëndetësisë ka vetëm një reagim të përgjithshëm që thuhet Gjermania ka shumë interes që të prodhohet një vaksinë e cila do të jetë e gatshme për njerëzit në Gjermani dhe në Europë. Në fakt, disa laboratorë në të gjithë botën po angazhohen, në Britani dhe në Izrael, kemi lexuar pak më parë, për prodhimin e vaksinës, por prodhimi i vaksinës në Gjermani duke që kishte një afat shumë të shkurtër për të ardhur tek njerëzit, apo jo? Me sa duket kjo firmë në Tübingen, e cila është firmë që duhet ketë ecur shumë më përpara, me sa duket, me prodhimin e një vaksine, prandaj me sa duket ka zgjuar dhe interes kaq të madh që vetë presidenti Trump ka shprehur me sa duket interesin e vet. Por duket se qeveria gjermane po reziston. Këto kanë qenë raportime të përputhshme në disa media gjermane sot. Kemi parë sot edhe kancelaren gjermane Angela Merkel në një dalje publike ku i bënte thirrje gjithë popullatës për të ruajtur veten, për të kujdesur, sigurisht duke qëndruar në shtëpi. Si po e përballojnë gjermanët këtë situatë? Në fakt, njerëzit në Gjermani në rrugë kanë dalë, edhe sigurisht jeta publike është kufizuar, për shembull Berlini i ka mbyllur restorantet, i ka mbyllur shumë ambiente publike janë të mbyllura, por njerëzit në rrugë kanë dalë, nuk është se nuk kanë dalë. Merkel ka bërë thirrje minimizoni sa më shumë kontaktet sociale, sepse ajo strategji që është tani, virusi nuk mund ta ndalin më, me sa duket si para 4 javësh Gjermania mendon do ta kishte nën kontroll, virusi do të shpërthejë, shifrat po rriten, ajo që kërkon tani Gjermania është të mundësoj, të ngadalsoj sa të mundet përhapjen e virusit, në mënyrë që sistemi shëndetësor gjerman të përballoj rastet që do të jenë më të rënda, rastet pra që do të kenë nevojë për shtetër intensiv, për intubimin. Sot madje dhe Bundeswehri, ushtria gjermane, është thënë se do të ndihmojë në spitalet e ushtrisë në raste do të ketë, domethënë, një rritje masive të njerëzve që do të kenë nevojë për shtetër intensiv. Lindita Arapi, faleminderit për këto informacione drejt për drejt nga Gjermania që përcolla. Do të shkojmë tani në Lezhë, atje na pret Kristiana Pemaj, e cila do të na informojë për situatën në qytetin e Lezhës. Përshëndetje Kristiana. Si duket situata atje, apo e respektojnë qytetarët e Lezhës ndalim qarkullimin? Po, përshëndetje.
lëvizje më shumë njerëz në rrugë, ndoshta dhe për dalë për të bërë pazari për banesat për shtëpitë e tyre. Por duke qenë se më vonë pak më parë nisen edhe rreshjet e shiut në rrugët e qytetit, lëvizjet u paksuan. Duhet theksuar se aktualisht vijojnë të qëndrojnë të hapura farmacit, furat e bukës, por edhe ushqimoret. Policia vijon që të jetë në disa pika të qytetit të Lezhës për të kontrolluar kështu automjetet që kanë autorizim. Do të theksuar se deri tani situata paraqitet e qetë, por më pak më shumë lëvizje se sa 2 ditët e para. Pra kemi një bindje të popullatës në këto momente. Mirë, Kristiana Pemaj, unë falenderoj për të informacione që përcolle. Sot, rastet e reja më të infektuar ishin vetëm 4, 2 nga të cilët janë mjek që po punojnë për të kuruar të prekurit nga koronavirusi. Të prekurit janë nga Tirana, ndërsa sipas task forces, një nga të shtruarit në spital është në gjendje të rëndë. Ndjekim. Nga rastet e konfirmuara, në Tiranë janë 26 raste, në Durrës 5 raste, në Lushnjë 2 raste, në Elbasan 2 raste, në Fier 5 raste, në Rogozhin 2 raste. Nga të gjitha këto raste, vetëm 17 janë të shtruar në spitalin infektiv, nga rrethet Tiranë, Durrës, Fier, Lushnjë dhe Rogozhin. 3 prej tyre janë në terapi intensive. Vazhdon 66 vjeçare nga Lushnja, 61 vjeçar nga Fieri dhe një 50 vjeçar nga Tirana. Ju informoj se gjendja e njërit prej personave që po marrin në shërbim në terapi intensive është e rënduar. Ndërsa pjesa tjetër të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Ju informoj se në Institutin e Shëndetit Publik janë testuar deri në këto momente 17 personel shëndetësor, kontakte të sëmurit të identifikuar me COVID-19 në spitalin Shefqen Droqi, i cili aktualisht po trajtohet në spitalin infektiv. Rezulton se 2 prej tyre, personel shëndetësor, janë pozitiv. Janë pa simptoma, pa shenja të sëmundjes, në gjendje shumë të mirë shëndetësore dhe të vetë izoluar. Pra ky ishte bilanci i orës 12 i bërë publik nga autoritetet shëndetësore mbi të infektuarit deri në atë orë të ditës së sotme, ndërkohë Kryeministri Edi Rama në mëngjes ka lajmëruar marrjen e masave drastike për tregtarët apo farmacit që rritin çmimin e produkteve. Në spitalin infektiv vijon betejë për të shpëtuar jetët e të prekurve nga COVID-19, ndërsa në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve ka nisur një tjetër betejë e rëndësishme ndaj abuzuesve të çmimeve. Për këtë qëllim, në dispozicion të qytetarëve është vendosur numri i gjelbërt pa pagesë 0800 14 ku të gjithë mund të bëjnë denoncimet e rasteve të abuzimeve me çmimet. Deri tani përmes kësaj linje të gjelbër kanë mbërritur më shumë se 100 denoncime. Nga verifikimet e rasteve në terren ka rezultuar se disa farmaci dhe pika shitjesh të fruta perimeve kanë abuzuar me çmimet. Kryeministri Edi Rama bëri publik një akt normativ të qeverisë me ndëshkime për ata që abuzojnë. Rritja abuzive e çmimit të shitjes të gjitha mallrave dhe produkteve ushqimore, barnave, pajisjeve mjekësore dhe shërbimeve, në krahasim me çmimin e tyre në shitje të rregullt të tregtuar në muajt paraardhës nga data e hyrjes në fuqi të këtij akti normativ dhe për produktet sezonale sipas çmimit të tregtuar në të njëjtën periudhë kohore të vitit paraardhës nga data e hyrjes në fuqi të këtij akti normativ, kur nuk vjen si pasojë e çmimit nga importi i tyre, dënohet me gjobë 5 milion lekë për shitjen me shumicë dhe 100.000 për shitjen me pakicë. Në rast përsëritje, subjektit i mbyllet veprimtaria për 6 muaj. Është koha që të gjithë ne të bashkëpunojmë dhe solidarizohemi për të përballuar këtë situatë të vështirë, jo për të abuzuar. E nëse të gjithë ne përballemi me abuzime të çmimeve, nuk duhet hezitojmë. Ti denoncojmë në numrin 0800 14 14. Muhamet Veliu, Top Channel, Tiranë. Ndaj në mëngjes ka nisur kontrolli në furat e bukës, farmacit dhe marketet për çështjen e abuzimit me çmimet e shitjes së produkteve gjatë ditëve, kur një pjesë e madhe e shqiptarëve janë vendosur në karantinë për të frenuar përhapjen e virusit. Ndjekim Manila Hoxhën. Task Force e përbër nga 4 institucione dhe konkretisht Policia e Shtetit, Agjencia Kombëtare e Ushqimeve,
Agjencia e Banave, si dhe hetimi tatimor, ka zbritur në teren dhe po verifikon të gjitha pretendimet dhe denoncimet sa i takon abuzimeve me çmimet. Dhe konkretisht bëhet fjalë për abuzime me çmimet për produktet ushqimore, farmaceutike, si dhe kontrollet të tjera që do të zhvillohen edhe në furat e bukës. Këto task forca do të funksionojnë pa afat dhe do të kontrollojnë referuar listës së ankesave të depozituara gjatë orëve të fundit. Aktualisht, në momentin që ne gjendemi, po zhvillohet një nga këto kontrolle në një dyqan sa i takon ballafaqimit të faturave të shitjes, por edhe pretendimeve të mëtejshme. Por ndërkohë ne vëzhguam disa nga tregjet e kryeqytetit ku duket se çmimet e produkteve janë rritur. Limonat, për shembull, po shiten deri në 400 lekë të reja. Ndjekim Juli Ristan. Portokallet dhe limonat kanë pësuar rritje çmimesh këto ditë, duke qenë se janë ndër agrumet më të rekomanduara. Kështu sot, 1 kg limona tregtohet për 2600 lekë të vjetra, ndërsa 1 kg portokalle për 1200 lekë të vjetra. Çfarë ndodh në tregun e madh? Asnjë gjë, vetëm njësoj janë çmime, vetëm njerëzit e bëjnë këtë madhe që ka çmimet, asnjë gjë tjetër. Atje janë rritur, janë ulur? Njësoj, siç kanë frekuentuar më parë. Portokalli dhe limoni, po u referojmë këtyre dy agrumeve me që janë më të rekomanduarit. Portokalli njësoj, asnjë çmim tjetër. Sa ka qenë? 1000. Limoni? Njësoj, 2600. Janë rritur të agrumet, portokalli, limoni këto. Cilat? Limoni ka vajtur goxha. 250 lekë, portokalli 120 lekë, nga 60 lekë që ishte 70. Çmimi normale, asnjë lloj çmimi nuk ka ngritje çmimi. Të gjitha çmimet janë normale, të gjithë njerëzit janë të prit në radhë një për një sipas rregullave. Sot çka keni bler? Bukën, tani se di ujë do ble edhe normalisht. Nuk i keni shtuar blerjet? Jo, pak. Mirë, do të shkojmë në Vlorë tani, aty na pret drejtori i Inspektoratit të Shëndetësisë, zoti Florenc Rexha. Përshëndetje zoti Rexha. Si duket situata në Vlorë? Deri në këto momente dhe në bazë të detyrave që na ka caktuar nga me urdhrin 164 të Ministres së Shëndetësisë, situata në Vlorë normalisht duket e qetë, lokalet, baret dhe restorantet në përgjithësi janë të gjitha të mbyllura. Njerëzit në për Vlorë them se janë sensibilizuar me këtë situatë dhe mendoj që ta kalojmë sa më mirë, të gjithë bashkë ne mund t'ja dalim. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor ka qenë tërë ditë tërkohë në teren, ditë natë, duke u mbështetur dhe në këtë moment gjej dhe për të falenderuar dhe Policinë Bashkiake, e cila ka qenë së bashku me ne për monitorimin dhe për mbylljen e lokaleve dhe restoranteve të cilat kanë qenë të hapur, por në këto momente garantoj që nuk ka bare dhe restorante të hapura, si dhe fast food-e. Zoti Rexha, fatmirësisht qyteti i Vlorës nuk ka shënuar asnjë të infektuar. Kjo është gjë e mirë. Po, është gjë e mirë dhe shpresoj që kjo të vazhdojë deri në fund. Nëpërmjet dhe Top Channel unë sensibilizoj dhe gjithë qytetarët e Vlorës që mos të rinë të grumbulluar, baret dhe restorantet janë të mbyllura, të ndihmojnë veten e tyre, ne do të jemi në zbatim të ligjit. Faleminderit zoti Rexha për këtë lidhje direkte dhe për informacionin e shtuar. Duhet me zahun që një dy më thot lajduart habitaret dhe hy hera erës këtu për të shikuar komentet, shqetësimet, pyetjet tuaja. Kur më kap sikleti, kujtoj sa historira shumë më të rënda mbyllje dhe vetmije kanë kaluar njerëzit e kësaj bote në këtë histori të gjatë njerëzimit në lloj-lloj situatash me muaj, me vite dhe kanë mbijetuar, madje janë bërë më të mirë dhe më të fortë. Dhe i them vetes boll, s'ke për të lëvizur, pik, puna vazhdon. Nesër administrata është pushim. Do ishte si do qoftë pushim me që dita e verës ra të shtunën dhe kështu vetë burgosja vazhdon. Do të vazhdoj më tej edhe për të gjitha ata që nuk janë pjesë e shërbimeve dhe detyrave esenciale, cilët do të vijojnë të rrinë në shtëpi. Të tjerët do të jenë punë normalisht, siç do të jenë në punë edhe të gjitha kompanitë që garantojnë hallkat jetike të zinxhirit ekonomik të vendit. Lajmi i bukur fare sot është se thirrjes son
të Ogertës dhe të dekanit të Fakultetit të Mjekësisë dje, për të shërbyer vullnetarisht në vijën e parë të luftës me armikun janë përgjigjur deri tani 497 mjek dhe 617 infermier. Një gatishmëri njerëzore dhe profesionale që në këtë kohë të errët për vendin realisht të rënqeth mishin për humanizmin dhe patriotizmin e mbi 1000 bluzave të bardha, gra e burra, cilët pas një detyrim janë gati të sakrifikojnë. Sakrifikojnë jo pak, për të kuruar plagë dhe për të shpëtuar jetë të rrezikuara shumë seriozisht. Mirënjohje të gjithëve dhe përsëris për të gjithë mjekët dhe infermierët, që janë aktualisht në atë vit zjarri, paga e marsit do të jepet me një bonus prej 1000 eurosh, që do të vazhdojë mbi rrogën edhe në muajt në vijim, deri në përfundimin e kësaj lufte. Ky bonus do të jepet edhe të gjithë vullnetarëve që do të thirren në front dhe është më e pakta në fakt që ne mund të bëjmë për bluzat e bardha, cilat përsëri, njësoj si pas tërmetit, po këtë herë në një situatë pakrahasimisht sfiduese për ta, po e tregojnë se sa të padrejt jemi, kur vetëm i shajmë dhe i përbaltim mjekët dhe infermierët me lloj-lloj komentesh në jetën e përditshme. Është kryeministri Edi Rama Siç u drejt thash për dje, drejt në java një që vjen dhe dalje tjetra publike pas të saj tij. Ndjekim sërish. do të vinë me numra të rritur. Dikush i quante në një artikull 2 javët e ngritjes fortunës. Prandaj duhet jemi të përgatitur që t'i presim rezultatet e testeve dhe rastet e vështira, sidomos të cilat do të shtohen pas një panik. Kam lexuar komentet tuaja ku më thoni se bëj gabim që flas për të keqen që do të na zmadhohet para syve në javët në vijim. Disa më thonë madje që po i trëm, po i shqetësoj dhe deri po u anxhi jetën me pesimizmin tim. Por jo, unë realisht s'jam pesimist. Asnjëherë dhe as këtë herë. Po nuk më lejohet mos ju them të vërtetën, sado e papëlqyeshme të jetë dhe aq më tepër kur e vërteta lidhet me ju, me familjen tuaj, me popullin ton, kaq shumë pa përjashtim për asnjë shqiptar si sot. Do ta dim të vërtetën. Ta pranojmë të vërtetën siç është dhe të jetojmë me të në vetdije çdo ditë. Aq më shumë në ditët e gjata të kësaj lufte që nuk do të jetë e shkurtër dhe që do na i bëj javët na duken si vite dhe muajin të na duket si një shekull. Dhe duhet bëjmë të gjithë ato që jemi detyruar të bëjmë për të mbrojtur trupin ton, të familjarëve dhe të miqve tanë. Dhe të gjithë bashkë trupin e Shqipërisë, qelizat e cilit jemi ne vetë. Sot hyn në fuqi akti normativ me forcën e ligjit që përcakton masa speciale për gjithë periudhën e luftës me armikun e padukshëm, duke përcaktuar detyrime ligjore që do të ndihmojnë popullin dhe secilin prej nesh në përballimin e kësaj sfide botërore. Reagimi juaj i mbar popullit ka qenë fantastik deri tani, por megjithëse fillimi i mbar është gjysma e punës, në këtë rast jemi shumë larg gjysmës dhe prandaj çdo ditë duhet ta përjetojmë si një fillim të ri. Nga e para, çdo ditë luftë me veten dhe me zakonet e forta të përditshmërisë sonë. Ne, qeveria kanë fjalën, po punojmë me të gjitha forcat që të llogarisim çdo hap, të përgatisim çdo skenar, të jemi gati në çdo situatë dhe të kemi gati edhe rrugën e rikthimit në jetën normale sapo lufta të mbarojë. U kërkoj ndjes të gjithë atyre që mund të kenë vështirësi të paparashikuara për shkak të masave shtrënguese dhe u lutem
të na e bëjnë halal që nuk i parashikojmë dot të gjitha në çdo detaj të vogël, në këtë luftë me kaq shumë volum, stres dhe të panjohura për gjithë botën, ku edhe vendet më të fuqishme të botës janë kapur realisht gafil. Të gjithë po ndryshojnë qasje çdo ditë dhe një nga një po bëjnë gjërat që ne i kemi bërë tani më, duke studiuar qysh në momentin një Kinën dhe më pas duke ndjekur moment për moment Italinë. Të martën, perimetri i blinduar do të njësohet me kufirin e Republikës së Shqipërisë. Dhe praktikisht, e gjithë Shqipëria javën tjetër do të jetë siç ishin Tirana dhe Durrësi fillimisht këtë javë që kaluam e pastaj qytetet e tjera. Kështu miq, durim dhe më besoni, do t'ja dalim e do ta mbajmë mend të rjetën këtë film horror si një eksperiencë të jashtëzakonshme që na plagosi keq, po na bëri më të fortë dhe më të mirë. Të gjithëve ne dhe Shqipërinë tonë pa asnjë diskutim natyrisht. Ishte kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në një dalje publike drejt për drejt nga shtëpia e tij, i cili vlerësoi ndër të tjera edhe punën e mjekëve dhe të infermierëve, duke shprehur se paga e marsit në arkën e tyre do të ketë një bonus. Mbi të gjitha ai vlerësoi situatën për masat drastike që janë marrë e gjitha në të mirë të qytetarëve, të shëndetit të qytetarëve shqiptarë. Do të shkëputemi vetëm për pak çaste nderuar teleshikues, por qëndroni me ne, do të marrim informacione se çfarë po ndodh në Angli me korrespondentin ton Arben Manaj. Pas pak.
Ende shqetësimi dhe ankthi mes qytetarëve të këtij kombi aziatik, pra të dy vendeve, ngelet akoma. Ne kemi parë situatën në Gjermani dhe në Greqi. Do të shkojmë tani të shohim se çfarë po ndodh në Angli. Atje na pret korrespondenti ynë Arben Manaj. Përshëndetje Arben. Si duket situata në Angli? Duket se janë shënuar 1140 raste me të infektuar atje apo jo? Përshëndetje Monika, nga Londra. Vërtet është ajo që ka thënë ju për numrin e shifrave dhe fakteve, por të them të drejtën, kur shoh se ç'ndodh nëpër Europë, më duket sikur këtu në Angli ne jemi në Italinë e para 2-3 javëve dhe kam përshtypjen që mendimi mbizotrues i njerëzve këtu se një pjesë e madhe e popullsisë po përdoren si kavje laboratorish, ndoshta pak e rëndë për ta thënë, por kam përshtypjen që është një situatë e pazakonuar, jo normale. Ku jam në lindje të Londrës, në një nga qendrat tregtare dhe jeta këtu vazhdon sikur aktuar nuk ka ndodhur asnjë gjë. Sot në mëngjes kam dalë rreth orës 9 të mëngjesit për të shkuar në një supermarket për të bërë disa pazare për dy prindrit e mi të moshuar mbi 75 vjeçar, të cilët i kam vetë karantinuar prej 4 ditësh, aq më tepër pas mbështimit të qeverisë britanike se të gjithë banorët që janë mbi 70 vjeç do duhet të qëndrojnë shumë shpejt për ndoshta 2 muaj të izoluar për shkak të vulnerabilitetit që ata kanë, ashtu si dhe prindrit e mi, të cilët thashë janë mbi 75 vjeç, të cilët janë detyruar të furnizojnë ushqime këtu pas makinën time, të cilën e kanë mbushur ushqime për ta, sepse unë nuk e di se çfarë do të sjell javët e ardhshme, ndoshta ashtu si dhe në Itali unë ndoshta nuk do të mund të lëviz prej shtëpisë dhe jam realisht i shqetësuar prej tyre. Të them të drejtën, është një situatë shumë anormale. Dukesh në fakt që je mjaft i shqetësuar dhe plot ankth Arben. Në fakt, çfarë është ajo që të tremb më shumë? Që Anglia është duke vazhduar jetën normale dhe nuk janë marrë masa drastike? Çfarë është ajo? Po pikërisht, Monika, sepse kur shikon se çfarë ndodh në Itali, kur shikon se çfarë ndodh në Francë, në Spanjë, në Shtetet e Bashkuara, dhe kur qeveria Boris Johnsonit këtu thotë që ne po ndjekim këshillën e këshilltarëve të shkencës ose të mjekësisë. Pyetja që më lind mua është, po mirë, këta shkencëtarë që janë në Itali, në Gjermani, në Spanjë, në Francë, mos janë më poshtë se nivelit të këtyre shkencëtarëve këtu që kanë marrë këto vendime duke këshilluar qeveritë e tyre që të vendosin gjendjen e emergjencës, ashtu siç edhe në Shqipëri, dhe unë personalisht të them të drejtën do doja momentalisht isha në Tiranë, në Shqipëri, kur shikoj ato skena inkurajuese se sa këtu, ku ideja e kësaj qeverie që na drejton këtu thotë që ne duhet të arrijmë në një nivel imunizimin në rreth 60% dhe pastaj të shikojmë se si do të Arben, më fal, do duhet ta shkëputim së bashku lidhjen, ndoshta në një moment tjetër do të lidhemi së bashku për komentet tuaja, sepse është live zëvendës ambasador kryeministri i Kosovës, Abdullah Hoti, për situatën atje. Në qeveri, në dakordim me kryeministrin, po i lexoj masat cilat ne u dakordum, cilat do të prezantohen tash në mbledhjen e ardhshme të qeverisë. E para për të lehtësuar transportin e maldrave që vinë në Kosovë, Ministria e Punëve të Brendshme dhe administratës publike do të nxjerrë udhëzues të qartë për mënyrën se si lejon maune të hyjnë në Kosovë që kanë shofer pra të shtetas të vendeve të tjera për të siguruar që ata persona nuk kanë kontakt tjetër por vetëm për të sjellë mallin dhe për të kthyer në vendin e tyre. E dyta, Ministria e Ekonomisë dhe Ministria e Bujqësisë në konsultim me bizneset i inventarizojnë të gjitha rezervat shtetërore të produkteve të rëndësisë strategjike dhe përgatitin një plan të këtyre rezervave shtetërore për 3 muajt e ardhshëm, dhe këtë plan i propozojnë qeverisë për miratim, ku në mes tjerash specifikohen masat që duhet të ndërmerren edhe buxheti përkatës, përfshirë këtu edhe kufizimin e sasisë së blerjeve që mund të bëhen nga ana e qytetarëve. E treta, Ministria e Financave, Ministria e Ekonomisë dhe Ministria e Bujqësisë, në konsultim me bizneset, sjellin edhe këto në miratim në qeveri një plan për mbështetjet bizneseve të rëndësisë strategjike për ofrimin e këtyre mallrave që i diskutuam më lart në pikën e paraprake.
E katërta, shtyhet afati për deklarimin e obligimeve tatimore dhe raportimeve financiare të bizneseve dhe organizatave të tjera sipas legjislacionit në fuqi deri më 30 prill 2020. E pesta, Banka Qendrore e Kosovës në konsultim me bankat dhe institucionet financiare udhëzohen që të përgatisin një plan operativ për funksionim të rregullt të sistemit financiar për të përballuar situatën në cilën gjendemi, duke përfshirë në veçanti prolongimin e obligimeve kreditore të klientëve. Pra jemi drejt për drejt me zëvendës kryeministrin e Kosovës, Abdullah Hoti, i cili po prezantonte masat e reja lidhur me transportin rrugor të automjeteve të mëdha, por edhe masat e reja që duhet marrë Ministria e Ekonomisë, Financave dhe Bujqësisë lidhur me situatën aktuale në Kosovë. Tani do të kemi një lidhje direkte me Sidorela Gjonin, gazetaren ton, e cila ndodhet në një supermarket në Tiranë. Në hyrje të këtij supermarketi, apo jo, Sidorela? Të përshëndes përsëri Monika, është e vërtet ajo që ti po tregoje, në fakt ndodhem në një prej supermarketeve në kryeqytet, por ajo që do doja të ndanim së bashku është një intervistë me një prej administratorin kryesor të një prej rrjeteve më të rëndësishëm të supermarketeve në Shqipëri, i cili do të na tregojë për masat e marra nga punonjësit e tij në këto ditë tepër të vështira, pasi jo vetëm mjekët dhe doktorët, por ditë të vështira kanë qenë si për farmacistët ashtu dhe për punonjësit e të gjithë supermarketeve në Shqipëri, të cilët vijojnë punën e tyre për të shërbyer të gjithë qytetarëve. Pranë meje është dhe Jonal Dagolli, i cili do të na tregojë më tepër për vështirësinë ndoshta që ka hasur për të bindur, a ka qenë e vështirë të bindni të gjithë punonjësit tuaj që të jenë në këto ditë të vështira në krye të detyrës? Pikëpari më lejoni një herë të ju falenderoj për vëmendjen përmes kësaj interviste që televizioni juaj tregon kundrejt jo vetëm supermarketeve, por çdo biznesi tjetër që është i lidhur ngushtë me prodhimin dhe shpërndarjen e produkteve ushqimore në këto ditë të vështira. Sot karantina e gjetur si zgjidhje e kësaj pandemie globale nuk kalohet dot pa ushqimin e gjithë secilit prej nesh në shtëpi. Punonjësi jonë sot jo vetëm që has vështirësinë e madhe të shërbyerit në këto ditë vështira, por njëkohësisht ka rrezikun e lartë të infektimit. Lejoni të them që punonjësit tanë në ditë një javën e kaluar, mesatarisht përballen me 1000 veta në ditë. Dhe njëkohësisht përveç kësaj punojnë dhe me oraret zgjatura. Kanë zgjedhur të lënë shtëpitë e tyre për të qëndur me vetmohim në detyrën që neve ju kemi ngarkuar. Pra, punonjësin tonë... Ajo që dua të sqarojmë janë masat e sigurisë që janë marrë. Për shembull që në hyrje, personi i cili qëndron tek dera e supermarketit nuk lejon që të futen në ambientet e brendshme më shumë se 5 persona. Pra kjo është një nga masat e marra. Ndërkohë nëse futemi së bashku në supermarket, do të na tregoni pak për masat e tjera, si tek shiritat që ndodhen të vendosur në tokë, po ashtu edhe tek vajza e cila qëndron tek kasa. Cilat janë masat? Neve kemi përdorur një kapacitet të cilin e kemi vendosur më përpara për çdo njësi. Dhe me përmbushjen e atij kapaciteti nga klientët e brendshëm, neve përmes security që kemi lënë jashtë tek dera, nuk pranojmë asnjë klient tjetër të futet brenda. Pikërisht kjo për të krijuar hapësirën e mundshme të çdo klienti me qëllim mos infektimin e njëri tjetrit në raste të tilla. Kemi vendosur shiritat të cilat diktojnë shumë qartë radhën dhe distancën që duhet mbajë çdo klient, jo vetëm nga njëri tjetri, por dhe nga kasa. Përmes të tjerave, duke qenë se kasiera jonë është dhe personi i fundit, por dhe personi që gati i takon të gjithë klientët që futen brenda, neve kemi vendosur një mbulesë plastike e cila përveç maskës që ajo ka në fytyrë e pengon plotësisht kontaktin me çdo klient mundshëm. Pse vendosët që të kishte një përveç perimetrit që keni vendosur me shirita edhe një numër fiks të konsumatorit për të futur në supermarket? Kjo pandemi me ç'duket nuk mbaron me një ditë e 2 ditë. Dhe rutina sjell harresën. Njerëzit pa dashje afrohen me njëri tjetrin. Sidomos në një kohë që është kaq normale për gjithë neve. Koha e shpenzuar brenda supermarketit. Dhe në mënyrë të pavullnetshme, ata e rrezikojnë njëri tjetrin.
Kjo ishte dhe arsye pse ne kemi marrë këtë mas për të krijuar hapësirat e gjithë secilit për kohën që konsumojnë brenda supermarketit. Ju falenderoj. Po, Monika. Drejla, unë falenderoj edhe për bisedën që kryve, lidhur me situatën drejt tani edhe furnizimin e ushqimeve të supermarketeve. Urojmë që situata të jetë duke u kontrolluar dhe të jetë në suas të plot të autoriteteve. Ndërkohë, na pret Anila Hoxha në një zonë të Tiranës, ajo do të na flasë për masat e reja të ndalim qarkullimit që fillojnë që ditën e nesërme. Apo jo, Anila? Po, Monika, si që parashikon Policia e Shtetit dhe si që tha në rrugë zyrtare ditën e nesërme, do të shpërndahen posbllogje statike në të gjitha qytetet e vendit dhe jo vetëm në qytetet në të cilat u vendos gjatë tyre 3 ditëve gati karantina. Deri më tani në rrugë jo zyrtare, thuhet se në këto posbllogje statike janë vendosur 990 forca policore dhe forca të ushtrisë, prej të cilave 594 janë oficerë të Policisë së Shtetit dhe pjesa tjetër prej 396 janë forca të ushtrisë. Pra do të zgjerohet dhe nuk je petende se sa do të jetë numri në total i oficerëve të policisë dhe policisë ushtarake që do të gjenden në këto posbllogje për të zbatuar udhëzimin për ndalim qarkullimin. Ditën e nesërme mbas orës 8, pra nga ora 8, do të jenë të lejuar të qarkullojnë vetëm për oraret zyrtare për të shkuar në punë, pra në orën 8 të mëngjesit dhe më pas për të kthyer në shtëpi në orën nga ora 14 deri në orën 17, vetëm ata punonjës janë të angazhuar në sektorin publik dhe në sektorin privat. Sikurse thuhet në rrugë jo zyrtare, punonësit e sektorit publik nuk do të kenë nevojë për autorizim apo qoftë edhe për të marrë një shkresë në cilën ata të deklarojnë targat e automjetit dhe të vërtetojnë se janë punonjës në shtet. Ky të paktën është deri më tani diskutimi që po zhvillohet nga zyrtarët të Policisë së Shtetit, ndërsa në sektorin privat është e domosdoshme pajisja me një autorizim që vërteton nga kompania në fjalë angazhimin e këtyre punonjësve në kompanitë e tyre, por gjithmonë dhe për herë në këtë rregullore dhe ndalim qarkullimi është dhe lejohet qarkullimi me automjete i shtetasve që përmenda më sipër vetëm për oraret dhe për oraret kur ata shkojnë në punë dhe kthehen nga puna. Ndaj çdo qytetari i cili do të thyej ndalim qarkullimin me automjet, do të vendoset dhe do të aplikohet e heqja e patentës për 3 vjet si dhe sekuestrimi i automjetit. Nga ana tjetër, në rrugë jo zyrtare, Policia e Shtetit bën me dije për Top Channel se deri më tani janë vendosur sanksione pasi kanë thyer ndalim qarkullimin, janë vendosur sanksione për 920 shtetas. Pritet të ketë një version zyrtar për këtë shifër, ndërsa ka patur madje 2 ditët e parë, veçanërisht ka patur edhe shoqërime, janë marrë deklarata dhe më pas sa persona janë lënë të lirë pasi kanë kundërshtuar policinë për heqjen e lejes së drejtimit të automjetit apo edhe për sekuestrimin e automjetit. Ndërkohë, nga ana tjetër pritet që në orën 12 të natës deri në orën 8 të mëngjesit të lejohet qarkullimi të gjithë atyre që janë larguar nga Tirana për fundjavë për të kthyer dhe me njëherë mbas orës 8 të mëngjesit Tirana sërish do të jetë në karantinë, nuk do të lejohet personat të dalin dhe të qarkullojnë jashtë Tiranës. Këto janë versionet e deri më tanishme dhe masat e deri më tanishme të policisë, sidoqoftë ne pak më vonë Monika do të raportojmë nga salla operative e Policisë së Shtetit aty ku qytetarë të shumt kërkojnë leje dhe autorizime, jo vetëm përmes adresës Policia Rrugore @asp.gov.al, por edhe përmes 2 numrave telefonik të vendosur në dispozicion nga Policia e Shtetit. Për më tepër, ju ftojmë na ndiqni pak më vonë. Anila, dhe një pyetje të fundme mos u largo. Ti ke qenë duke qarkulluar me automjetin e Top Channel nëpër rrugët e Tiranës. Ke mundur të shohësh njerëz dhe cilat grup mosha më së tepërmi? Në të vërtet, qytetarë që kanë zgjedhur të qarkullojnë në Tiranë jo me automjete, por të ecin në këmbë evidentohet dhe janë dukshëm, pra është e dallueshme. Shumë prej tyre kanë vazhduar që të ecin e tjera, por çështja është që nuk janë në të gjithë dimensionin dhe në të gjithë trafikun që ne kemi hasur në ditë zakonshme në Tiranë dhe qoftë edhe në qytetet e tjera. Teksa ne udhtonim në fakt drejt Rinasit ku dhe raportua më herët, gati gjithë rruga, gjithë aksi nacional ishte i braktisur e po ashtu edhe periferia. Shumë pak njerëz esnin dhe qarkullonin në këmbë në këtë aks rrugor
kryesor, ndërsa në Tiranë kishte pak më tepër njerëz, po sidoqoftë grup moshat, bëhet fjalë edhe për moshat e treta, po edhe për të rinj. Sidoqoftë të gjithë ata që unë konstatova ishin pothuajse pjesa më e madhe e tyre ishin me një maskë mbrojtëse apo edhe me doreza. Grumbullimet më të shumta nga ajo që unë pash dhe vëzhgova ishin veçanërisht pranë furrave të bukës apo pranë dyqaneve dhe si dhe farmacive. Disa prej tyre ishin të ndërgjegjësuar dhe ruajnë distancën prej më tepër se 1 metër nga njëri tjetri. Por ajo që unë vura re, Monika, në fakt, ishte, le të themi, gjetja dhe zbulimi që kanë bërë disa qytetarë se takon varësisë të tyre nga kafja. Disa prej tyre përpiqeshin që të merrnin kafe kryesisht në furra buke dhe kjo shpërndai jo masivisht, po shumë prej tyre përfshi edhe mua u përpoqim që të merrnim kafe në një furrë buke në mënyrë që dihet kjo pjesa e varësisë nga kafeja, Monika. Kjo më bëri shumë përshtypje në fakt, më bëri përshtypje dhe e konstatova si një nga këto le ta quajmë risit gjatë kësaj periudhe karantinimi këtu në Tiranë. Për punonjës apo për njerëz që ju është emergjente që mund të merret dhe mund të pranohet kjo rast, por jo për njerëzit e normal, të zakonshëm, të cilët duhet të jenë në shtëpi. Ndërkohë do të lidhemi tani, faleminderit Anila Hoxha për lidhje të drejtë për drejtë, do të kemi sërish lidhje së bashku për informacione të tjera. Do të shkojmë tani në Maqedoni, atje na pret Nazim Rashidi, kolegu i Alsat Maqedoni nga Shkupi. Përshëndetje Razim, sa raste ka sot në Maqedoni? Përshëndetje, informacionet e fundit nga Maqedonia, pak më herët i bëri të ditur Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe, i cili tha se 7 raste të reja janë duke u hetuar, në fakt duke u bërë testime, se ashtu duhet të në sakt, dhe të gjithë këto janë nga qytetet të ndryshme, nga Shtipi, Tetova, Kumanova, pra nga qytetet të ndryshme dhe Tetova, që tregon se virusi mund t'i prek të tërë, por ajo që është tjetër e rëndësishme, nga ajo se çfarë tha ministri është se të gjithë kanë qenë, ose kanë udhëtuar, ose janë kthyer pra në vende kryesisht perëndimore. Dhe përmendi Zvicrën, Gjermaninë dhe Austrinë ndër të tjera, që tregon sërish një moment ku të gjithë do duhet të jenë vigjilent, sepse pas udhëtimeve, sidomos kur janë kthyer pas udhëtimeve, do duhet të tregojnë kujdes dhe menjëherë të paraqiten tek autoritetet. Rastet e tjera që mund t'i përmend është se pothuajse një rast konsiderohet i shëruar, kështu tha ministri, dhe nuk konsiderohet më në numrat zyrtar të prekurve, megjithatë ka 13 raste të tjera që janë stabile, është një 15 vjeçar, por virusi nuk lë mangut as personat shtatzën dhe 2 gra shtatzëne nga Dibra, gjithashtu po testohen për virusin korona. Më duhet të theksoj këtu që Dibra dhe qendra e Zhupës konsiderohen si pikat më problematike këtu në Maqedoninë e Veriut dhe janë pothuajse në karantinë. Makinat mund të shkojnë atje, por pasi të kenë shkuar nuk mund të dalin, ose edhe njerëzit që janë banor të këtyre vendeve mund të kthehen në shtëpitë e tyre, por pastaj nuk mund të dalin më. Autoritetet thonë se gjithçka po funksionon normalisht tani, bëjnë thirrje vazhdimisht që mos ketë panik. Sot është e diel, sigurisht që shumica e qytetarëve janë nëpër shtëpia dhe ndoshta bëjnë ato pazaret e zakonshme, nga njoftimet që vijnë nga tereni, pothuajse supermarketet po mbesin bosh, njerëzit po blejnë ushqime me panik ndoshta, por supermarketet vetë kanë njoftuar dhe kanë bërë thirrje që blerjet të jenë me sasi më të konsiderueshme, ndoshta ato për një javë, siç bëhen zakonisht në fundjavë, për mos të krijuar pra atë panikun e panevojshëm. Qartë, Nazim, si është harta e përhapjes? A ka ndonjë shqiptar të infektuar apo po testohet ndërkohë? Si që thash pak më herët, Dibra e madhe është e prekur më tepër dhe sigurisht që në këtë kontekst do të supozohet që ka dhe shqiptar, por më shumë se kaq autoritetet bëjnë thirrje për kujdes për mos ta marrë këtë sensin etnik, sepse nuk i dihet se kur dhe nga ku mund ta prekësh ose mund të prekësh nga virusi. Ajo që është e rëndësishme për momentin është që njerëzve u bëhet thirrje që të qëndrojnë nëpër shtëpia, të marrin ato masat që i dëgjoni dhe ju që janë të zakonshme, gjithandej sidomos masat e pastërtisë, të lëvizet sa më pak, moshat e thyera të mos
mundohen mos lëvizin nëse s'kan nevojë. Këto janë informacionet që vinë. Nga ana tjetër, këtu paralelisht me situatën e koronës, vendi po kalon edhe një moment elektoral, paraelektoral. Kështu që pra është një fushat virtuale apo jo? Po, për momentin fushata është virtuale, të gjitha subjektet politike kanë pezulluar aktivitetet politike, mitingje, tubime, takimet, siç ndodh rëndom në të tilla raste. Por nga ana tjetër, Komisioni Shtetor i Zgjedhjeve ka bërë thirrje që liderët partijak të mblidhen dhe të rishqyrtojnë ose të shohin edhe një herë vendimin nëse do duhet të mbahen zgjedhjet më 12 prill ose jo. Sipas të gjitha gjasave, ato do të shtyhen, megjithatë vendimi prer ende nuk është marrë. Nazim Rashidi, falenderoj për këto informacione dhe për këtë përshkrim të situatës deri më tani të prekurit pra me koronavirus në Maqedoni. Do të kemi të tjera lidhje së bashku për të mësuar ecurinë e situatës. Tani do të lidhemi me Muhamet Veliun. Pavarësisht kësaj situate të rënduar që po kalon vendi, politika vjon punën, Muhamet? Si është situata atje? Në fakt, Monika, edhe politika ka hyrë në karantinë. Sot është data 15 mars. Nëse do kthehemi rreth 2 javë pas në kohë pikërisht në 2 mars në tubimin kuqëzi që mbajti presidenti i Republikës Ilir Meta, pikërisht nga ai tubim kreu i shtetit tha se nëse majoranca nuk do të tërhiqej nga ridiskutimi dhe rivotimi në parlament i ligjit për gjyqtarët dhe prokurorët, ligji cili ja minimizon të presidentit të Republikës të drejtën kushtetuese që gjyqtarët kushtetues të betoheshin përpara tij, atëherë zoti Meta premtoi se do të vinte këtu dhe të mbante një fjalim përpara parlamentit. Kjo nuk ka ndodhur si pasojë e situatës në të cilën ne ndodhemi me koronavirus, po ashtu edhe fal një tërheqje nga majoranca qeverisëse e cila tha se nuk do ta ridiskutonte në komisionet parlamentare, po ashtu ta çonte për votim pikërisht këtë ligj për të cilin presidenti u shpreh me nota shqetësuese. Majoranca u tërhoq pasi do të pritet opinioni i Komisionit të Venecias. Pra si përshkrove, puna aktive e tyre është ndërprer. Përballë kësaj situate, presidenti Ilir Meta ka zgjedhur të publikojë në rrjetet e tij sociale foto me optimizëm, foto nga natyra, po ashtu ka publikuar një sër mesazhesh mbështetëse për sa i përket bluzave të bardha, të cilat janë në front të kësaj betejë me koronavirus. Monika, do të ishte interesant në fakt që ne të kishim një mesazh nga presidenti Ilir Meta se si është ai duke i kaluar këto ditë, pasi ne për ditë shikojmë kryeministin Edi Rama, i cili nga shtëpia e tij përcjell mesazhe, përcjell vendimet e qeverisë përballë kësaj situate, por nuk e dim se çfarë ndodh me kreun e shtetit, si është duke e kaluar ai këtë situatë. Mbase në ditët në vazhdim ne do të kemi ndonjë video mesazh nga presidenti për t'i treguar shqiptarëve se si ai është duke i kaluar këto ditë. Medi, dhe një pyetje tjetër, çfarë ndodh ndërkohë me deputetët kur komisionet parlamentare apo dhe kuvendi ka ndërprer punën? Monika, deputetët janë në zonat e tyre, ata qëndrojnë të mbyllur në shtëpi, ndërkohë djene pa ministren e shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila i dërgoi një mesazh të gjithë studentëve të mjekësisë, të gjithë mjekëve me licencë për të bashkuar në këtë betejë të madhe kundra koronavirus. Kësaj thirrje të ministres së shëndetësisë janë përgjigjur pozitivisht edhe 5 deputet të Parlamentit të Shqipërisë. Ata janë Klodiana Spahiu, e cila është mjeke, Edlira Bode, Arben Kamami, Ilir Pendavinji dhe Florence Spaho. Këta deputet janë shprehur të gatshëm t'i bashkohen kësaj thirrje dhe të japin kontributin e tyre. Po për aktivitetin e opozitës, Muhamet, çfarë mund të themi?
Monika, dalja e fundit publike nga selia blu e liderit të Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte të mërkurën, ndërkohë të enjten e kemi parë zotin Basha përmes Skype të bëj një lidhje me një studio televizive. Këto kanë qenë dy daljet e fundit të liderit të Partisë Demokratike, ndërkohë Partia Demokratike gjatë gjithë këtyre ditëve përmes njoftimeve për shtyp ka bërë një sër denoncimesh, po ashtu ka kërkuar një sër masash të reja nga qeveria shqiptare. Ndërkohë selia blu është e boshatisur, edhe drejtuesit e opozitës janë bindur urdhrit për të qëndruar brenda në shtëpi. Megjithatë, aktiviteti i tyre politik vijon përmes komunikatave të herpashershme të përditshme për media. Këto janë informacionet më të fundit në fakt që vinë nga politika apo institucionet shtetërore sot, Muhamet. Unë të falenderoj për këto informacione. Ndërkohë, gjatë paraditës së sotme, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thotë se transparenca është e rëndësishme dhe thelbësore për të përballur me këtë gjendje të pazakontë. Është e qartë për të gjithë tashmë se kjo krizë përballohet me veprime konkrete dhe hapa të vendosur dhe jo me gjysmë të vërteta apo akoma më keq, me propagandë. Tha Basha në një deklaratë. Sipas tij, shumë qytetarë kanë shprehur shqetësim mbi mungesën e tamponeve të testit për COVID-19. Është urgjente dhe e rëndësishme blerja menjëhershme e një sasie të mjaftueshme tamponësh me të cilët kryen testet që saktësojnë nëse je apo jo bartës i COVID-19. Sa më shpejt të identifikohen të prekurit, aq më shpejt mundsohet izolimi dhe trajtimi i tyre, duke minimizuar përhapjen e mëtejshme të virusit. Çdo vonesë në sigurimin e një numri më të madh tamponësh testimi do të na kushtoj shumë, thot Basha. Sipas kryetarit të Partisë Demokratike, veç kësaj duhen krijuar ambiente të posaçme trajtimi për personat e prekur me COVID-19 edhe në qytete të tjera të vendit, ku numri i të prekurve sa vjen dhe rritet. Të prekurit nga virusi nuk kanë pse të përplasen të gjithë në Tiranë, kur mund të krijohet mundësia të trajtohen ambiente të ngritura në qendrat e qarqeve. Neglizhenca në marrjen e masave të menjëhershme, përshtimin e pajisjeve dhe rritjen e kapaciteteve të ambienteve spitalore dedikuar trajtimit të personave me COVID-19 mund të ketë pasoja shumë të rënda. Në këtë situatë, qeveria duhet të marrë masa urgjente të ndihmojë me ushqime dhe detergjent familjet e varfra dhe ato në nevojë ekonomike. Çdo ditë që kalon e bën të vështirë dhe të pamundur që një pjesë e konsiderueshme e bashkëqytetarëve të përballojnë mbijetesën. Të gjitha vendet e prekura nga COVID-19, veç masave për parandalimin e përhapjes së virusit, kanë ndërmarrë hapa konkret për të ndihmuar financiarisht qytetarët e izoluar në shtëpitë e tyre dhe bizneset që preken nga kjo situatë. Është koha që dhe qeveria shqiptare të veprojë për të ndihmuar familjet në nevojë. Basha thotë se kjo është një kohë sakrificash që gjithsecili prej nesh duhet i bëjë për shëndetin e tij dhe të familjes. Prandaj është e rëndësishme të ndiqni me përpikmëri këshillat e mjekëve. Mos neglizhoni asnjë shqetësim që mund të keni dhe tregojini ato me vërtetësi, përfshir edhe historikun tuaj të udhëtimeve apo kontakteve që keni patur. Në këtë mënyrë e bëni më të lehtë trajtimin tuaj, si dhe mbroni stafet mjekësore dhe qytetarët e tjerë, përfundon deklarata e kreut të Partisë Demokratike. Mirë, do të lidhemi tani me Alda Bardylin, drejtoreshën e Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit, për të mësuar më tej se çfarë mund të na sugjerojë ajo, përveç nismës së marrëdije nga vet Alda për leximin e librave në këto ditë të izoluara në cilat të gjithë ne jemi përfshirë. Përshëndetje Alda. Përshëndetje Monika. Si po e kalon këtë gjendje? Në fakt, për njerëz si ne që janë të lidhur fort me punën, izolimi apo vendosja në karantinë nuk është diçka e zakonshme, por janë përpjekur që ta kthejë karantinën në një hapësirë pune, por edhe komunikimi me familjen, ndoshta duke u ndalur më shumë tek librat që edhe unë vetë personalisht gjatë ditëve të zakonshme nuk kam kohë të thellohem më shumë. Cilët janë ata libra që sugjeron në këto ditë? Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit nisi dje një nismë, e cila mendoj që do të jetë në shërbim të gjithë atyre qytetarëve që këto ditë do t'i kalojnë mbyllur në shtëpi, një nismë e cila i fton të gjithë që t'i bashkangjiten leximit të librave, pasi mendoj që librat janë një mënyrë shumë e mirë për të zotëruar kohën. Unë doja që çdo libër mund të ishte ndihmues në këto ditë, pasi librat
kanë aftësi që të na bëjnë të reflektojmë dhe mendoj që këto kohë që ne po kalojmë kanë shumë nevojë për reflektime dhe kthim të vetja, por do të sugjeroja që të lexonin sa më shumë autorë shqiptar, pasi për fat të mirë letërsia, memoristika, por edhe studimet shqiptare janë pasuruar shumë vitet e fundit. Unë vetë personalisht po i rikthesha edhe sot në mëngjes, po lexoja edhe një herë Decameronin e Giovanni Boccaccios për të kuptuar atë çfarë Italia e viteve 1347-1348 kaloi me malarin, për të kuptuar që pas çdo e keqja nuk është asnjëherë triumfuese dhe gjithmonë njerëzimi, domethënë ka arritur që t'ja dali dhe të sfidojë errësirën edhe errësirat më të vështira siç kanë qenë ato të malarias. Mendoj që kjo është një sfidë, Monika, një sfidë ndoshta nga më të vështirat me cilat është përballur njerëzimi pas luftës së dytë botërore, të cilën duhet ta kalojnë me durim, duke bashkëpunuar me autoritetet, duke respektuar të gjitha rregullat, përfshi këtu edhe ato rregullat e higjienës, por edhe duke gëzuar dhe gëzimi vetëm besoj që është libri i cili do të na mbajë të gjallë këto ditë kujtesën, do të na mbajë të gjallë botën, pasi librat kanë aftësinë na e sillin botën brenda nesh edhe atëherë kur neve jemi larg kësaj. Alda, qëllimi në fakt i leximi autorëve shqiptar ka qenë qëllimi i një panajiri të Leipzigut, ku ju do të ishit pjesë pikërisht në ditën e sotme, në 15 mars në Gjermani. Një panajir i cili u anulluar për shkak të kësaj situate, apo jo? Për shkak të kësaj situate e gjithë bota ka ndaluar, duket sikur ajo heshtja që tregohet nëpër libra sot bota po jeton realisht. Panajiri i Leipzigut ishte një sfidë e Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit dhe Ministrisë Kulturës për të përfaqësuar aty vlerat tona më të mira. Shqipëria këtë vit në panajir kishte një program jashtëzakonisht të pasur, ne ishim përpjekur që të përçonim aty vlerat tona më të mira, do kishte një maraton leximesh të autorëve shqiptar, duke filluar nga Mitrush Kuteli, Ismail Kadare, Lazgushi, Bem Blushi, për të vjuar më pas në një aktivitet që do kishte të bënte me fshinjësinë, duke qenë se këtë vit tema e panajirit ishte fshinjësia. Qendra Kombëtare e Librit kishte organizuar një aktivitet i cili do të ishte në zemër të panajirit dhe pikërisht titulli i aktivitetit kishte të bënte me revolucionin e zemrave, pasi besojmë fort që qëllimi i librave dhe i letërsisë, por edhe për vende si Ballkani, revolucioni duhet të vijë nga brenda dhe vetëm duke e parë revolucionin përmes zemrave ne mund të komunikojmë më mirë me njëri tjetrin dhe për fat të mirë, panajiri këtë vit përkonte dhe me 100 vjetorin në një poeti të jashtëzakonshëm të letërsisë shqipe, siç është Zet Zorba, duke nisur nga një shprehje nga një varg i bukur i Zorbës, buzë të nglira në gaz. Neve kishim përgatitur të organizonim një konferencë e cila do të bënte bashkë jo vetëm autoritetet e letërsisë shqipe, por do të ftonim specialistë dhe njerëz të njohur të botës së librit, ku përfshihen agent letrar, botues, studiues, të cilat do të kishin një komunikim ndoshta pak më të hapur për letërsinë shqipe, pasi mendoj që libri dhe letërsia, sidomos letërsia shqipe, vende që vijnë nga kultura dhe gjuhë të vogla si e jona, kanë shumë nevojë për hapje, kështu që panajiret dhe gjitha komunikimet që na çojnë neve me një lexues apo me një botë përtej nesh janë takime tepër të rëndësishme për të komunikuar vlerat më të mira të identitetit dhe të kulturës tonë. Kështu si e përshkrove, duket se ka qenë një program shumë i bukur panajiri i Leipzigut, po sigurisht do ta keni në afat pak më vonë sa po kjo situatë në të gjithë botën të kalojë, apo jo? Të shpresojmë që bota do të hapet, ashtu si edhe vetë librat e tregojnë, pasi unë po lexoja ju tash Decameronin dhe Decameroni e nis me malarjen dhe më pas e përshkruan me triumfin e dashurisë, çka tregon letërsia në fakt është si pasqyrë e jetës, kështu që jeta ka treguar që ditë triumfoi dhe në fund triumfon bukur. Dhe mbase sirës gjithmonë ka dritë, njerëzimi gjithmonë ka mbjetuar këtyre sëmundjeve apo dhe luftrave më të vështira. Faleminderit Alda Bardhyri për këtë informacione që na dhe komentet e tua lidhur me situatën. Do të kemi tani me Anila Hoxhën, e cila do të na përcjell disa informacione. Po, drejt për drejt nga Drejtoria e Policisë. Monika, përshëndetje. Jemi në një nga zyrat e policisë së shtetit, aty ku qytetarët aplikojnë ose përmes telefonit ose përmes adresës së emailit për të marrë një autorizim duke dhënë targat automjetit, emrin e drejtuesit të mjetit, si dhe llojin e mjetit. Këtu janë dy nga oficerët e policisë të cilët marrin të dhënat e automjetit. Në fakt, derisa njëri nga oficerët të ketë mundësi, po ju lë 2 sekonda
Me të dhënat që merr oficeri i policisë nga qytetari. Pro gaz. Pikomo. Pra jepet në adresën e emailit jepet të dhënat e automjet, emri i qytetarit. Zotëri, të lutem edhe një herë, më përsërit edhe një herë adresën e saktë e emailit dhe emrin e juaj. Po? Gjithmonë bëhet fjalë për të marrë një autorizim online për lëvizje, për të qarkuar. Duke qenë se ditën e nesërme Monika pritet që në gjithë vendit të vendosen postbloqe statike për të ndaluar dhe kufizuar qarkullimin. Në planin e masave që unë disponoj në rrugë jo zyrtare, thuhet Monika, për planin e masave që hyn në fuqi ditën e nesërme, për sa i takon angazhimit të policisë dhe forcave ushtarake për të vendosur nën kontroll pasojat që sjell përhapja e koronavirusit COVID-19, thuhet. Dhe thuhet më tej, duke filluar nga ora 00 deri në orën 8 të datës 16/3/2020, do të lejohet qarkullimi mjeteve rrugore private të shtetasve me numër të kufizuar njerëzish 4+1 në të gjithë vendin për të kthyer në vend banimet e tyre, duke respektuar kufizimet higjieno-sanitare të situatës së krijuar. Nuk do të lejohet qarkullimi i mjeteve të shërbimit publik, përjashtuar shërbimin taksi 4+1 brenda këtij orari. Do të lejohet qarkullimi në oraret 6 deri në 8 në mëngjes dhe 16 deri në 7 mbasdite i mjeteve, furgocina, furgon, minibus, autobus, që do të bëjnë transportin e personelit dhe punojësve të bizneseve prodhuese, industriale, bujqësore, duke marrë masa individuale mbrojtëse sipas kërkesave të dërguara dhe miratuara nga policia e shtetit. 3. Jashtë kufizimit do të lejohen të qarkullojnë mjete rrugore që kryejnë shërbime emergjence, ambulanca, zjarfikse, mjetet e policisë së shtetit dhe ato ushtarake, punojësit e medias me makina të loguara ose jo të pajisura me dokument identifikues, si dhe në oraret e ndërrimit të turneve, turni i parë dhe jepen oraret përkatëse, si dhe personeli shëndetësor me mjetet e tyre private për vajtje ardhje në punë kundrejt dokumentacionit të institucionit që ka këtë punësim. Pra gjithmonë po flasim për autorizimin. Jashtë këtij kufizimi do të lejohet të qarkullojnë furgocina, furgon, kamion, të cilët merren me furnizimin dhe me produkte ushqimore dhe blegtorale, dhe që ofrojnë shërbime për qytetarët, mjetet që transportojnë bazë ushqimore për blegtorin. Do të lejohet lëvizja e mjeteve rrugore që kryejnë transporte të mallrave brenda dhe jashtë vendit për llogaritë individëve, firmave dhe kompanive vendas. Unë po ndërpres këtu Monika për të përfituar nga shansi dhe mundësia, pasi një oficer policie ka ndërprer komunikimin dhe për momentin mund të na jap 2 detaje. Shumë ndjes, në momentin që aplikohet dhe kërkohet një aplikim për autorizim, ju si veproni? Çfarë jep qytetari dhe ju si veproni më tej? Emailin direkt. Për këtë momentin ke oficerin në kontaktit, neve vetëm e marrim si telefonat dhe ja përcjellim oficerit. Edhe në email shkruajmë gjithsesi në emailin gjithmonë të oficerit kontakt. Ndërsa që janë 4 oficera, Fetaguri, Skënder Ismaili dhe Lefter Hysi. Më pas çfarë ndodh? Mbas këtij momenti? Vetëm një sekond, çfarë ndodh mbas këtij momenti, mbas i kalojnë të dhënat për automjete? Sepse jemi duke folur për ndalim qarkullimi për shumicën e automjeteve në të gjithë vendin. Edhe qytetarët duhet të jenë të informuar se si duhet të aplikojnë në radhë të parë dhe si atyre u vjen përgjigja në mënyrë që mos të kenë probleme gjatë lëvizjes, sikurse ka ndodhur dhe ne evidentuam gjatë ditës në aeroport. Çfarë ndodh mbas momentit që qytetarët kalojnë të dhënat automjetit në oficerin përkatës? Në momentin që kalojnë të dhënat në adresën e emailit të policisë rrugore, atëre me njëherë ne i kthejmë përgjigje, verifikojmë dokumentacionin që ka bashkëlidhur si leja e qarkullimit, leja e drejtimit, një ekstrakt nga QKR-ja dhe ne i kthejmë përgjigje. Pra që ka marrë autorizim apo jo? Po që nëse ka marrë autorizim apo jo, dhe i kthejmë përgjigje duke konfirmuar. Në bazë të këtij konfirmimi, atëre qytetari... Sa ka shkuar numri i autorizimeve? Numri jo autorizime, këto janë konfirmime që janë të ekuivalente me autorizimin. Këto arrin deri në 5.000. Faleminderit shumë. Ndërsa emaile deri tani kanë ardhur rreth 21.000.
Dhe të gjitha këto do të verifikohen dhe do të kthehet përgjigje. Faleminderit shumë, punë të mbar. Pra, janë 5.000 autorizime dhe 20.000, tha oficeri policisë, që po shqyrtohen. Do të jemi hap pas hapi në lidhje direkte për të informuar qytetarët se si ata duhet të marrin një shkresë autorizimi për të qarkulluar gjithmonë vetëm me dokumente. Në të kundërt, qëndroni në shtëpi. Nila Hoxha, falenderoj për këtë përshkrim të detajuar të situatës, sigurisht do të kemi mundësi për lidhje të tjera. Maska dhe doreza që po përdoren shumë këto ditë po hidhen në rrugë, kur më shumë se kur kemi nevojë të gjithë për higjenë. Ndjekim Kristi Gongën. Këto ditë në përqoshe të kryeqytetit shikon rëndom maska dhe doreza të hedhura për tokë. Masat mbrojtëse ndaj koronavirusit nuk ju vlen as pak kështu nëse ju veproni duke i hedhur në për rrugë. Madje, në këtë mënyrë, përhapja e COVID-19 përshpejtohet dhe me këtë sjellje të pandërgjeshme dhe të pahishme, ju nuk rrezikoni vetëm jetën tuaj, por gjithashtu dhe të tjerëve përreth jush. Mjekët këshillojnë që së pari për të hequr maskën duhet kapet nga liset dhe jo nga pjesa e përparme dhe më pas të mbyllet në një qese dhe të hidhet me njëherë në kosh. Në këtë mënyrë jemi të sigurt. Gabim, shumë gabim. Këto du më hedhur në vendin e duhur. Shu rrezikoni edhe vetë jetën e personave të tjerë? Që të gjithë. Është e kotë që veprojmë, do më i veshim, pastaj i hedhim atje. Qatë tem. Për këtë sjellje të pahishme? S'duhet t'i hedhin ato në për rrugë. Unë s'kam përdor as doreza, as maska. Duket vetja që jam normal. Po duhet disi që të ruaj? Duhet që të ruash. Tash do marr në diçka në ushqime dhe do shkoj të mbyllim shtëpinë. Do hap penxherën pa rrosje. I hedhin në tokë edhe krijojnë këtë pjesëllik. Ja shikoj flet puna vet, ja shikoj. Marrin kafet në dorë dhe i vinë këtu edhe i hedhin, shikoj. Në këto kushte do më thënë ta shoh bota këtë se çfarë bëjmë ne në këto momente, është një tmerr i vërtet, ja shikoj. Shikoj flet, flet. Po edhe masat mbrojtëse, si dorezat apo maskat, si mund t'i hedhin në tokë? Po si shëpër, unë kam detyruar, kam dalë këtu për t'ju folur se shikoj çfarë kam bërë. Unë jam vetë i mbyllur në shtëpi me gjithë familjen, kam dalë që t'ju flas, s'marrin vesh, shikoj çfarë kam bërë, shikoj. E megjithëse në këtë situatë të rëndë që po kalojmë nuk ndalet fluksi klandestinëve, do të shkojmë në Korçë për të mësuar aty se çfarë po ndodh në fakt. Është Doriela Çule e cila na pret për raportimin e saj. Doriela, përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje, në fakt një situatë që mbetet ndoshta shqetësuese sa i takon masave parandaluese të frenimit të përhapjes së COVID-19 është pikërisht depërtimi i emigrantëve të palishëm të zonave të lindjes, të cilët depërtojnë nga kufiri i gjelbër mes Greqisë dhe Shqipërisë. Vetëm një ditë më parë ka patur përsëri raste të këtyre personave të cilët kalojnë kufirin nëpërmjet fshatrave kufitare dhe depërtojnë deri në afërsitë të qytetit Korçës. Janë kapur 3 persona që kishin hyrë nga darda, por që gjithsesi edhe ndalimi i qarkullimit është shqetësues pasi është e pamundur që këta persona të cilët edhe sikundër është provuar nga operacionet e infaqësshme që janë zhvilluar në qarkun e Korçës, përveç atyre që kapen në kufi të tjerë nëpërmjet mekanizmave të ndryshëm transportoheshin drejt pjesës tjetër të Shqipërisë, tashmë është e pamundur, çka do të thotë se edhe në rastet kur ata arrin të shpëtojnë policisë mbeten përsëri në afërsitë të Korçës, ndërkohë që nga kontaktet që unë kam patur me autoritetet e drejtorisë së kufirit janë shtuar të gjitha kontrollet, jo vetëm në dijen e gjelbër të bëhet monitorimi nga forcat tona, por edhe nga Frontex, por edhe në afërsitë të qytetit, në zona të ndryshme, sidomos edhe në fshatin e Dardës, por edhe në fshatra të tjera të Debollit, ku ata arrin të hyjnë pra në rastet kur shpëtojnë gjatë monitorimit të vijës së gjelbër. Gjithsesi, duke qenë se edhe 2 ditët e fundit ka qenë moti i përmirësuar, duket se gjithë këta persona që nisen nga Greqia në drejtim të Shqipërisë e shtojnë
intensitetin e lëvizjes së tyre, ndërkohë që në ditët më mod të keq kujtojmë se duhet të bëjnë kilometra të tërë në këmbë edhe shifrat ulen. Më herët gjatë muajit shkurt, por edhe fillimit marsit mesatarisht raportoheshin deri në 30 persona të kapur, ndërsa gjatë ditëve të fundit ka patur një ulje të numrit, por që gjithsesi vazhdon të ketë hyrje klandestine dhe sigurisht që kjo përbën një risk të lartë sa i takon përhapjes së virusit. Edhe ky shqetësim na duhej në fakt Dhoriela, ky shqetësim i përhapjes së virusit edhe nga kjo rrugë të cilën nuk e kishim menduar këto 3-4 ditë, ndaj autoritetet qeveritare shtetërore duhet veprojnë me masa drastike ndoshta edhe përballë këtij fenomeni. Dhoriela Çulet, falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Korça. Do të shkëputemi vetëm për pak çaste, nderuar teleshikues, për të rilidhur sërish pas pak.
Jemi rikthyer sërish në këtë pjesë të katërt të maratonës son informative të nderuar televizionistë me situatën e rënduar të prekjes së infektuarve në Shqipëri, por jo vetëm edhe në Kosovë. Do të shkojmë tani në Prishtinë, atje na pret Alberta Ashani për të mësuar të rejat më të fundit. Alberta, përshëndetje. Përshëndetje Monika, të rejat e fundit nga Prishtina janë si Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Gjatë mbrëmjes së djeshme ka marrë analizat e 13 personave të dyshuar të dyshuar me virusin COVID-19 dhe rezultatet e tyre të dalë sot tregojnë se që të 13-rit pra janë negativ. Si rrjedhoi pra mbetet numri i personave të prekur me koronavirus vetëm 5. Ky është një lajm mjaft i mirë i dhënë sot nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Megjithatë, për ta menaxhuar situatën në ditët në vazhdim, sot ka pasur një takim zëvendës kryeministri Abdullah Hoti bashkë me përfaqësuesit e bizneseve në Kosovë, në të cilët kanë arritur në një listë të kërkesave, të cilët kërkesa do t'ja parashtrojnë qeverisë së Kosovës në mbledhje në ardhshme, e cila shifet nëse do të mbahet gjatë ditës së sotme apo ditës së nesërme. Në këtë listë të kërkesave është një ndërto pra para është për ta lehtësuar transportin e mallrave të cilat vijnë nga vendet e prekura. Ministria e Punëve të Brendshme bashkë me administratën do të nxjerrë një udhëzim të qartë për mënyrën se si këto maune do të lejohen të hyjnë në Kosovë, por edhe për t'i kontrolluar personat të cilët janë shtetas së huaj e të cilët i vozitin këto makineritë e rënda. Pastaj është Ministria e Ekonomisë dhe Bujqësisë në konsult me bizneset i inventarizojnë të gjitha rezervat shtetërore të produkteve të rëndësisë strategjike dhe përgatisin një plan të shpërndarjes së tyre në tërë Kosovën, e po ashtu do të vendoset edhe një limit se sa sasi të një produkti një qytetar mund ta blejë, në mënyrë pra që kjo të produkte të vendosen në treg gradualisht dhe qytetarët të mos krijojnë panik për të marrë rezerva të mëdha të produkteve. Kjo do të bëhet përmes një plani i cili do të bëhet bashkë me bizneset dhe ky plan do t'i prezantohet qeverisë për miratim, pastaj do të kërkohet shtyrja e afatit për deklarimin e obligimeve tatimore dhe raporteve financiare deri më 30 prill 2020. I është rekomanduar Bankës Qendrore të Kosovës që bashkë me banka të udhëzohen në përgatitjen e një plani operativ për funksionim të rregullt të sistemit fiskal, e po ashtu në mënyrë që klientëve pra të mos jenë obliguar gjatë këtij muaji të paguajnë këstet e tyre të kredis, të paktën deri me datën 30 prill, pra të bëhet një riprogramim i tij, dhe si dhe Ministria e Ekonomisë bashkë me ndërmarrjet e tyre të ofrojmë shërbime publike si ngrohen, shërbimet e ujit, mbledhjen e beturinave dhe të ketë furnizim të rregullt me energji elektrike. Është kërkuar nga ana e Kekut, Kecit dhe Kostit, pra këto ndërmarrje të cilat merren me furnizimin e energjisë elektrike dhe me mbikëqyrjen e sistemit energjetik, që të sigurojnë furnizim të rregullt dhe stabil, e po ashtu të mos ndalet energjia elektrike, as uji, as interneti në fakt deri më datën 30 prill, edhe nëse qytetarët nuk dalin për t'i paguar faturat e tyre. E ritheksohet në pikën e fundit pra që ndërmarrjet e shërbimeve të internetit dhe të telefonit të sigurojnë furnizim të mjaftueshëm për të gjithë qytetarët deri më datë 30 prill, pra kur pritet edhe të qetësohet dhe stabilizohet gjendja në vend. Alberta, duket pra që autoritetet shtetërore të Kosovës janë mobilizuar krejt, çka do të thotë që gjithçka është në funksion të shëndetit të publikut. Është rast edhe fat i mirë që Kosova nuk ka shënuar të infektuar të tjerë. Falenderoj për këtë informacione, do të kemi sërish të tjera detaje në lidhjet e tjera apo në faqen tonë të internetit tovizchannel.tv. Do të vim në Tiranë, aty na pret Kristi Gongo, është gazetare jon e cila ndodhet pra një fure buke, puna atje vijon, apo jo Kristi? Po, Monika, në fakt edhe në furat e bukës vijon puna, ashtu si edhe në supermarkete dhe farmaci. Si që treguam edhe një ditë më parë, në për farmaci ishin marrë masa më të rrepta ndaj shërbimit klientëve, ku kishte masa të shtuara, respektimi distancës, por edhe mos lejimi i tyre të futeshin brenda në shumicë, por një nga një. Ne mund të shikojmë tani se si klientët para futjes në furrën e bukës disinfektohen dhe gjithashtu nuk lejohen më shumë se 2 klientë, por një nga një futen brenda furrës së bukës. Shoh që këtu karriget e tavolinas janë mbyllur, por shërbimi i bukës vijon. Po, shërbimi i bukës vazhdon. Keni masa të shtuara të marra si... Kemi shtuar disinfektimin e duarve dhe disinfektimin e këmbëve që bën vajza, dhe nuk lejojmë më shumë se 2 persona të hyjnë brenda.
Dhe jashtë mbajmë radhë, mbajmë largësi distancë rreth 2 metra nga njëri tjetri. I keni parë të nevojshme këto masa të shtuara, edhe pse nuk është se janë parashikuar si masa të marra ndaj qeverisë? Kemi ne të nevojshme për veten tonë ratë parë, që jemi përballë klientit çdo ditë. Jeni të frikësuar? Shumë. Por megjithatë jeni në shërbim? Jemi në shërbim deri në fund. Lutemi Zotit të mbarojë sa më shpejt. Ne mund të shikojmë gjithashtu që edhe këshilla tjetër që drejtuesit pronarët e kësaj furre buke kanë vendosur në xhamat e furrës së bukës, ku thuhet se në bazë të kushteve të përhapjes së virusit, ju këshillojmë që bukën ta merrni të paprerë. Pra është e rëndësishme që të mos të shmanget sa më shumë kontakti, qoftë edhe me mjetet e ndryshme që janë. Si punë, sepse sharat janë metalike dhe mund të mbajnë mikrobe gjëra, më mirë paprerë e merr dhe largohesh. Kjo është. Zoti bekoftë të gjithë këtë, vetëm që mund të them. Pra, urojmë që të mbaroj sa më shpejt kjo dhe të tregojmë sa më të kujdesshëm ndaj masave të marra. Kristi Gongo, të falenderoj edhe për këtë këshill të mirë që udhëheq qytetarëve shqiptar nëpërmjet mikrofonit të Top Channel. Do të shkojmë tani në Elbasan, aty na pret Bruna Korçuku, e cila do të na informojë mbi disa kontrolle që po merren nga autoritetet mbi disa shtetas që janë kthyer nga Italia. Apo jo, Bruna? Përshëndetje edhe njerë në këtë lidhje direkte nga Elbasani, janë jo pak, po në të gjithë qarkun e Elbasanit janë rreth 1000 të kthyer në 2 javët e fundit nga vendet e prekura, pra jo vetëm nga Italia, për Greqia dhe vendet të ndryshme që janë prekur nga koronavirus. Drejtoria e Shëndetit Publik, Bashkia e Elbasanit dhe Policia e Shtetit kanë ngritur grupe të posaçme pune që po kontrollojnë vetë karantinimin e detyrueshëm të personave të kthyer. Një punë e madhe gjithashtu po bëhet nga ana e njësive administrative për të kontrolluar edhe personat e kthyer të cilët banojnë në përfshatra dhe për të monitoruar vetë kontrollin e tyre të detyrueshëm. Në rast të thyerjes së vetë kontrolli sipas urdhrave, do të ketë masa ndaj atyre qytetarëve të cilët 2 javë duhet të qëndrojnë të mbyllur në shtëpitë e tyre. Në të gjithë qarkun e Elbasanit, siç theksova edhe më lart, janë rreth 1000 të kthyer të cilët po monitorohen vazhdimisht, telefonohen nga Drejtoria e Shëndetit Publik, madje u bëhen edhe analiza paraprake, si të themi, kontrolle paraprake, matja temperaturës apo shenja të ndryshme të gripit. Bruna, duket që pas teje nuk ka shumë qarkullim të qytetarëve të Elbasanit, apo jo? Duket se janë treguar të bindur ndaj rregullave. Në fakt do preferoja ta quaja një vetë ndërgjegjësim këtë, por është, le të themi, një gjë e tillë ndodh çdo ditë në vaktin e drekës që lëvizjet rrallohen, por këtu ka pasur edhe rreshje të vazhdueshme shiu dhe temperaturat janë mjaft të ulta. Por le të themi që kjo është një vetë ndërgjegjësim dhe le të shërbejë që njerëzit të qëndrojnë në shtëpi, pra mos jetë vetëm një rastësi e orarit të drekës. Mirë, Bruna Korçuku, falenderoj për informacionet. Tani do të shkojmë në Itali, pikërisht atje në vendin ku duket që infeksioni është përhapur në mas dhe ka shënuar kulmin e përhapjes së tij. Është Edmond Shenaj, një emigrant shqiptar në Bergamo, e punonjës në aeroportin atje, i cili na pret në një lidhje Skype. Përshëndetje zoti Shenaj. Si duket situata në Itali? Përshëndetje juve. Tani unë nuk ju shikoj, nuk e di se çfarë keni për të na pyetur. Si duket situata në Itali? Situata është në përgjithësi ashtu si e dëgjoni nëpërmjet lajmeve. Në përgjithësi, unë jetoj në Riccione, jo në Bergamo, sa për djeni. Dhe shumica e njerëzve janë në për familje dhe pak nga personat janë dhe në punë. Për ato punët që kuptohet janë specifike, që kanë rëndësi për spitalet, që kanë lidhje me spitalin, dhe për oksigjenin. A jeni të shqetësuar? Keni angst për këtë? Dal nga dal, po ambientomi me këtë normalitet të ri, ta themi. Nuk është se është një diçka normale, po kërkojmë të bëjmë atë që mund të bëhet në këto raste. Për shembull, nëse flas për rastin tim, unë jam në punë që vetë çdo ditë, gruaja është në shtëpi e detyruar nga mbyllja e agjendës, 2 djemt që janë në universitet, vazhdojnë të venë në universitet në dhomat e tyre, të gjumit këtu, sepse lidhen via Skype me profesorët e tyre në tjerë. Zoti Shenaj, uroj më të mirën për ju, për gjithë shqiptarët që ndodhen atje, por edhe për gjithë Italinë që ta kalojmë sa më lehtë këtë situatë që na ka përfshirë të gjithëve, këtë luftë në rang botror që më përballet gjithë njerëzimi. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur këtu në fund të kësaj maratone speciale informative për ditën e sotme. Unë lë ndërkohë në shoqërinë e programeve në vazhdim të Top Channel. Qëndroni në shtëpi, lexoni,
ose dëgjoni muzikë ndërkohë. Faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim.